Zonja dhe zotri deputet, po vazhdojmë me pikën e 5 të rani të ditës, që është interpelonca kryeministit të Republikës Kosovë, zotit Ramush Haradinaj, si pas grupit parlamentar të Levizjes Vetëvendosje dhe grupit parlamentar të LDK-s në lidhe me situatën e gjendjen financiare në ndërmarrjet publike të Telekomit dhe Postës së Kosovës. Tani këtu të dy grupet parlamentare janë marrë vesh që ta kemë një pikë të rani të ditës. Prandaj, mendoj që nuk e dijeni marrë vesh kur do ta prezantoj. A, të dytë ka nia? O, mirë. Rregullat i dim të gjithë. Atëherë në emër cilit grup do zoti Albin Kurti në emër të grupit parlamentar Vetëvendosje do ta prezantoj. Deputet kuvendit, qytetar të Republikës, kryeministër, kabinetit qeveris, Telekomi Kosovës dikur ishte kompania më fitimprurëse në Kosovë dhe buxheti Kosovës vjelte dividend për çdo vit. Vetëm vitin 2009 ishin 200 milion euro, ndërka që për 5 vjetë, 2009-2013, gjithsej 420 milion euro. Sot Telekomi Kosovës e ka të vështirë të paguaj pagat. Qeveria e Kosovës duhet të pranojë që Telekomi është në krizë në mënyrë që ta mundësojmë të dalë nga kriza. Askun në botë ndërmarrjet e telekomunikimit nuk falimentojnë. Ato e kanë të garantuar fitimin. Çështja është vetëm se cila fiton më shumë. Kështu ka qenë edhe në Telekomin e Kosovës. Mirë po, në Telekomin e Kosovës nuk lejoheshin investimet dhe Telekomit të Kosovës i kanoseshin me privatizim qysh prej se ishte në kulmin e fitimprurjes. Tentimi i pari privatizimit të PTK-s u patë bërë në vitin 2010, pra me njëherë sa po u po dividenda prej 200 milion eurove. Mandej, projekt ligji për buxhet që në u patë sjellur në mars të vitit 2011 në nenin 4 të ti e parashitë shitjen e Telekomit. Telekomi i Kosovës ka 2274 punëtorë si pas raportit vitit 2016, me pasuri rrëth 124 milion euro. Pjesëmarrja në trege valës është 55.6% dhe vala vazhdon të prijë me rrëth 58.25% të hyrave në tregë. Të hyrat për punëtor janë diçka mbi 33.000 euro, e që është 10 fish më pak se sa mesatarja botërore, ndërka që të hyrat për konsumator janë të larta, janë 66 euro, që ta zëm është 50% më shumë se sa në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që do të thotë se kërkesa është tetë e mirë për valën dhe ka lojalitet të qytetarve ndaj saj. Nga viti 2015 në vitin 2016, raportohet se është rritur numri konsumatorve, por janë zvogluar të hyrat e janë rritur shpenzimet. Problemi është veç se të keq menaxhimi, të udhëheqja e mbrapsht. Kjo vazhdon edhe sot e kësaj dite, ushtruesi i detyrës së drejtorit menaxhues në PTK, në muajin mars u emrua Nureddin Krasniqi, një njeri i njohur për manipulimet me bankën kreditore dhe me fondet e tërpërqinçit, kurse pas ti, zotri Zeqir Kiçina, që erdhi si kryetar i degës së AK-s. Telekomi i Kosovës ka pasur gjithmonë kuadro shumë të përgatitura profesionalisht. Jo vetëm të inxhinierve, por edhe të ekonomistëve të juristëve. Domosdo shtrohet pyetja si është e mundur që Telekomi i Kosovës të bjerë në krizë, duke pasur parasysh kuadrin e brendshëm të saj, teknologjinë shumë të avancuar dhe veprimtarinë më profitabile në tregun botëror të komunikimeve. Përgjigja është e thjeshtë. Kuadrat e brendshëm të Telekomit Kosovës janë marginalizuar, janë eliminuar nga postet vendimtarëse, madje janë larguar krejt. Kosova ka qindra ekonomistë e inxhinierë të mirë e të suksesshëm që janë përjashtuar për të bërë aty udhëheqës njëherë Nureddin Krasniqi e më pas Zeqir Kiçina. Por natyrisht që kulmi i krimit të organizuar në Telekomin e Kosovës është kontrata me Dardafonin, përkatësisht tani Z Mobile-in, kontratë kjo e cila është aktuale dhe dëmet e së cilës vazhdojnë të thellohen. Kontrata jo ligjore e Telekomit me Z-Mobile ja plaçkit qerekun e të hyrave Telekomit të Kosovës.
Përveç kontratës së dëmshme me Z-Mobile, duhet të rishikohen edhe kontratat e tjera që janë paqë të dëmshme. Për shembull, kontrata me Art Motion, që për çudi është blerë nga Devolli. Marrja në shfrytëzim me qira të shumë objekteve është gjithashtu pjesë e krimit të organizuar. Për shembull, në qendër të Prishtinës, afër hotelit Grand, objekti vlen 1 milion euro, por merret me qira për 8 vjet dhe paguhen 3 milion euro. Ai gjithë objekti vlen 1 milion euro. E deri te luksi nga drejtuesit e Telekomit Kosovës, sikur se për shembull shkuarja në udhëtime zyrtare në Monte Carlo e në Dubai. Gjithashtu kemi informacionin që Devolët e kanë një partner në Çipro. Ndërkohë dihet që ata nuk bëjnë investime në Z-Mobile. Kur të nevojitet një investim, atëherë merr një partner. Por derisa nuk të nevojitet për investime, pse merr partnerin ekonomik? Unë dyshoj që kjo ka të bëjë me haraçin që ata e paguajnë dikujt në Kosovë nëpërmjet kësaj kompanie që e kanë në Çipro. Dhe jo vetëm kaq. Legalisht mësova që nuk ka më Devolli kompani në Kosovë. E kanë bartur kapitalin e tyre në Maltë. Dhe shtrohet pyetja pse në Maltë? Në Maltë tatimet janë më të larta se në Kosovë. Prej kujt po fshihen ata? Ata po e ndjejnë rrezikun e ndryshimeve të mëdha në Kosovë dhe po dëshirojnë që kapitali i tyre në rast të rrezikut për konfiskim pas proceseve gjyqësore të mos ndodhet në vend, pra në shtetin tonë. Lëvizja vetëvendosje propozon një rezolutë e cila i ka 12 pika, dhe për të cilën nuk po marr kohë që t'ua lexoj tani, por duhet theksuar që nuk ka dështuar Telekomi, por ka dështuar shteti. Nuk po falimenton Telekomi Kosovës, por po falimenton shteti përkasish prokuroria dhe qeveria. Prokuroria që është në shërbim të pakicës dhe kjo qeveri që është qeveri e pakicës. Këto 12 pika janë ato të cilat e nxjerrin Telekomin nga kriza. Faleminderit. Faleminderit, veç një sekundë, dojnë edhe këta të LDK-s, Ramosh, kryeministër, ta bënë edhe Abdi Gjiku, pas taj ti. Zoti Abdi Gjiku, keni fjallën. Faleminderit në kryetar, i nderuar kryeministër, kabinet qeveritar, të nderuar kolegë deputet, qytetar të Kosovës, dikur, pas Telekomi Kosovës një si aseti më i suksesshëm në vend, ishte modern, kishte vlerë, sjellte fitime e kontribonte edhe me dividend në buxhet. 200 milion euro i kishte kontribuar vetëm në vitin 2010. Në po të njëjtin vit, si pas analizave vlerësuese të kohës, kjo aset vlente ishte më pak se 600 milion euro. Atëherë kompanit më me renume i botërore, si Deutsche Telekom, kishin shprehur interesimin për privatizim dhe modernizim të ndërmarrjes. 600 milion euro të parapara nga shitja mjaftonin të sillnin shumë gjëra në rend në Kosovë, e emri i Deutsche Telekom jepte siguri për shumë investitor të tjerë. Kompanitë e interesuara fatkesisht ishin të rrëshur nga procesi privatizues për shkak të, siç e quhenin ata, aferave korruptive rreth PTK-s. Që nga atëherë, njësër veprimesh politike, të kapjes, të nderve, të punësimeve militante, të kontratave të dëmshme, të aferave gjysore dhe çka jo tjetër, kanë sjell këtë aset në pusë të falimentimit. Dhe në shumë pak raste tjera në përbot, mund gjendet një situatë që një ndërmarri me tipare të Telekomit mund të arri në këtë gjendje, me tipare të Telekomit të Kosovës. Një ndërmarri që operon vetë e dyta në treg, që është pra duopol, që ka mbi 50% të tregut në posedim, është praktikisht e pafalimentueshme. S'mund të falimentohet një ndërmarrje që është duopol dhe që mban 50% të tregut. Vetëm praktikat më të mbrapshta biznesore mund të kthejnë përmbys këtë proces. Zonja dhe zotrin të nderuar koleg, për të kuptuar problemet e Telekomit duhet të kthehemi në Zanafil dhe për të dëgjuar zgjedhjet nga tashëdhutjet duhet të kthehemi prapa në kohë. Edhe në këtë kthim pas unë mora pasqyrat financiare të PTK-s nëpër vite, që nga vitit 2010 e këndej, për të kuptuar tregimin që numrat e Telekomit ndërtojmë.
Dhe në këto numra ka disa paradokse që secili me pak dije mund t'i observoj. Dhe një ndër raportet më shqetësuese të Telekomit është ai të hyrave në përvite, të çarkullimit të Telekomit në përvite. Në vitin 2011 të hyrat e Telekomit ishin 160 milion euro, ndërsa sot kur flasim këtu janë 70 milion euro. Ky është grafikoni i hyrave të PTK-s. Ky grafikon tregon rënje të lirë. Prej 160 milion eurove, në më pak se 7 vite, ne kemi rënë 70%. Pra bëhet fjalë për 130% rënje të hyrave të Telekomit. Dhe shpesh kam dëgjuar arsyetime, kryesisht nga zyrtarët e Telekomit, se trendi të hyrave, ky trend, është i njëjtë nëpër Evropë. Dhe për kuriozitet i mora hyrat e Telekomit nëpër Evropë. Dhe kjo është një grafikon i hyrave nëpër Evropë. Pra, kjo është grafikon i hyrave në Kosovë, dhe kjo është grafikon i hyrave të tregut të Telekomit në Evropë. Në Evropë, për këto vjetë njëta, hyrat e Telekomit kanë rrapë për 3%. Në Kosovë, kanë rrapë për 130%. Në Telekomin e Kosovës. Për më tepër, rënja hyrave nuk është karakteristik fare për operatorët privat. Pra të gjithë operatorët tjerë privat kanë pasur rritje eksponenciale. Veç Telekomi Kosovës ka pasur rënje prej 130% të hyrave. Dhe në kohën kur hyrat po binë drastikisht, një fenomen tjetër në PTK kishte rritje, ishte punësimi. Dhe kam fjalën për punësimin militant. Tashti, kur ka një rënje drastike si kur kjo, e pak tash një ndërmarje normale duhet me bo, shkurtimi shpenzimeve dhe me siguri nisja restrukturimit brendshëm. Por kjo nuk ka ndodhë në PTK. Por kundrazi, numri i punësuarve është rritë, edhe njerë për ju tregoj grafikonin e të punësuarve në PTK. Pra, shqishoni diskrepancën, në kohën kur tyrat kanë rënjet lirë, punësimi ka rritje eksponenciali në PTK. Dhe përveç numrit të punësuarve, ka pasur rritje eksponenciale të pagave. Sot paga mesatari në PTK është 1.000 euro. Pra mesatari, kujdes, nuk po flasë për pagën minimale, maksimale, ka pagë 5.000 euro në PTK. Menaxhmenti merë sot pagë deri në 5.000 euro, për deri sa dërgon kompaninë në rënje për 130% në pagë vite. Telekomi Kosovës i ka sot 2.300 punëtorë, Vazhdoja dhe ta përfundon ekspozin dhe në emën grupit. Falënderit. Pra, Telekomi Kosovës i ka 2.300 punëtorë, e ka mbi 50% të tregut, kompania konkurente, IPCO, e ka 40% të tregut dhe i ka 300 punëtorë. Ta shkrasoni, 2.300 me 300 bëhet fjallë për treg parafërsisht të njëjtë. Sa për krajsem, Telekomi Kosovës i ndonë 37% të hyrave në paga, gati 20%. Dhe po e krahasove këtë numër me gjitha telekomet e rajonit dhe të Evropës, e kupton se është tre fish më i lartë. Në rajon, mesatarja e hyrave që ndonë për paga është vetëm 13%. Por, apetiti për paga dhe për punëtorë s'ka qenë synimi vetëm në PTK. PTK ishte shëndruar dhe një ndërmarje që kryon të kontrata absurde, të cilat po respektuan, kryojshin dëm, po këndështuan, kryonin dëm. Dhe ndër të tjera ishte nënshuar dhe kontrata e famshme Dardafon, kontrat absurde e cila jep konkurentit të PTK-s mbi 15% të tregut. Ky është grafikoni i pjesëmarrjes të tregut të ndërmarrjeve. Në vitin 2010, kur është nënshkru kontrata e Dardafonit, PTK i ka pas 65% të tregut. Sot i ka 50. Në vitin 2010, kër është në shru kontrata e re me Dardafon, Dardafoni ka pas 0% të tregut, sot i ka 15. Pra, 15% të tregut, Telekomi Kosovës i ka falur një kompanije të tretë private. Ta shti edhe punësimi, edhe keshpërdorimi, edhe kontratet e dëmshme në thelb ka një embrus për bashkët, dhe atë duhet të në qartë, është interferenca politike, interferenca partijake. Si pas një ullumtimit organizatës qohu,
nga 16 pozita, sepse PTK I ka 16 pozita zyrtarëve të lartë, menaxhuese, si drejtor departamentesh, auditor të brendshëm, deri te pozitat vendimtarëse si ato të zëvendës kryeshefit dhe drejtorëve ekzekutiv të operatorit Valas, nga 16 pozita, 13 I kanë takuar anëtarëve aktiv të Partisë Demokratike të Kosovës. 13 prej 16 pozitave. Dy kryeshefat e fundit, ta të njëjtë që kanë bërë këtë rënje të tyrave, punësimet e mëdhaja, kanë qenë anëtar aktiv Partisë Demokratike të Kosovës. Madje njëri prej tyre, sa ishte kryeshef ekzekutivi PTK-s, ishte edhe në listë deputetëve dhe kur e kishim pyetur a do të mbash postin e kryeshefit të postës nëse zgjidhesh deputet për naivitet kishte thënë varet, po citoj, nga kërkesat e partisë, a duhen të mbaj unë dy pozicionet ose jo. Dhe interferimi I PDK-s në PTK është dëshmuar edhe me atë aferën e famshme Pronto. Kur kryeministri jashtëkohshëm thaçi, urdhëron të shefin e grupit parlamentar të PDK-s, Grabovsin, dhe ministrin e zhvillimit ekonomik Beçajn, që të zgjedhin anëtarët e bordit të PTK-s. Pra ka pas interferencë partijake të drejtë për drejta. Edhe nderuar kryeministër, ndoshta ne s'mund t'ju mbajmë përgjegjës me drejtë për gjitha zhvillimet e viteve të fundit, por duhet t'ju mbajmë përgjegjës për këto 8 muajt e fundit dhe për mënyrën se si PTK menaxhohet në vijim. Dhe nëse kërkoni zgjedhje, kryeministër, të sinqert, një mend e pa kalkulime partijake, duhet të dini se shkaktarët kryesor të PTK-s dhe falementimit të Telekomit I keni brenda koalicionit qeverisës. Brenda partnerit madh tuajnë dhe pa shkëputin e tyre nga Telekomi është e pa mundër të shpëto Telekomi. Dhe nëse do një zgjidhje nuk do tjetë në përmjet zëvendësimit të njërë ndikim politik me ndikimin tjetër politik, jo në përmjet vendosës e njerëzve partijak në kryet të Telekomit, por në përmjet implementimit të shpejt të disa masave puro biznesore në një ambient që funksionon krejtësish përveç se biznes. E para, ne eftojmë qeverinë e Kosovës që të vendosë moratorium të punësimit në Telekom. Vetëm këtë vit, janë punësuar mbi 70 njerëz në Telekom. Pra, në kohën kur ende kemi rënje të tyrave, kur kemi rëshitje drejt falimentimit, Telekomi pëson njerëz më tutje. Ne kërkojmë që të vendosit moratorium I qeverisë mbi punësimin e PTK-s. E dyta, juftojmë që të shkarkoni gjithë menaxhmentin e lartë të PTK-s dhe të shqyqoni mundësin të I kaloni kompetencat menaxhuese preferushëm tek një institucion menaxhues potencialisht I jashtëm. Ky institucion për disa vite me radhë do të bënte shkurtimin e tepricave të veçkaktuara nga njerëzit aty, do të ndërpriste kontratat e dëmshëm për Kosovën si shtet dhe do të ndërpriste që është më rëndësishme interferimi politik në PTK. E treta, qeveria Kosovës duhet të ftojë prokurinë e vendit për të hetuar gjitha kontratat, punësimet e marrëveshjet të dëmshme që ekzistojnë aty. Dhe qeveria duhet të formojë edhe një task force që ndihmon prokurinë në çështje e dokumente relevante. E katërta, të zvoglohen proporcionalisht me qarkullimin edhe kompenzimet financiare në paga në PTK, ato s'mund të kalojnë një përqindje të dhëndhe të arsyshme dhe s'mund të jenë 20% si që janë sot. E pesta, pasit të kemi marrë e ndërprer masat drejt punësimit, pasit të keni zbrazur Telekomin nga punësimit e tepruara dhe pasit të keni pasruar atë nga aferat koruptive, do të ishte mirë të vendosnim bashk që ta privatizojmë njëtin aset dhe të hapim më tutje tregun pra ta liberalizojmë atë për ndërmarjet e tjera. Dhe shpesojmë që qeveria Kosovës do t'i marrë këto hapa parasysh. Ju faleminderit. Faleminderit, zotë kryeministër, e keni fjallën. Nderuam kryesues, nderuam kolegë deputet, nderuam zotë Kurti, Zotë Abdigjiku, kompania që po flasim ne, Telekomi, dikur ka qenë po ashtu zbashko dhe me postën, një kompani shoqërore, po në bazë të rregullores atëherë UNMIK 2005, është të agjencisë Kosovarit një besinit, po ka kalu ose transformu në korporatë. Mikosisht në për etapa, ka ndodhe dhe ndarja,
e asheteve, po dhe disa funksioneve. Një pjesë e këtyre asheteve, pronave, disa funksione janë bartë postës, edhe një pjesë e funksioneve ose produkteve janë rritë për telekomin. Që atëre, kjo kompani në operim, pra, është pasi perspektivë e zhvillimit, edhe si perspektive, po them ashtu, e profitit për buxhetin e për Kosovën, edhe në fillet e hershme, pra ka dhonë dividend për Kosovën, ka dhonë pare buxhetit. Për fat keq, pra, pas një periudhë të caktuar kohore, kompania ka qenë rramje, edhe kjo rramje tani rezulton me një kompani që ka humbje, që ka minusat maj financiare dhe ekonomik. Nëse mui me folë diçka për numën e të punësumve në kompani, për shembull, du vështu jep pak danat, në vitin 2018 jam punësu 104 punëtor, kontrat në bivere, po tash. Në këtë vit, mirë po nuk janë këto rezultatit i menaxhmentit të ri, janë vazhdimi logike që ka ekzistu deri në zgjidhjen e bordit, vetëm tre njerëz rezultojnë pas zgjidhjes bordit të punësum. Kjo është e vërteta, vetëm tre vetë janë punësu pas zgjidhjes bordit të ri. Pastaj, ndërhyrjen këtë kompanisë, unë vetë i kam vizituar telekomin edhe postën pa e ditë bashkë se në çfarë gjendje janë. Edhe kom shku i kom pyet ata menaxhmentin, a mundën jo me i dhonë Kosovës një plan biznesi me nxjerr, kur mora vesh se që është gjendja, me i dhonë një premtima, një propozim, venit ju i se ju mundi me nxjerr të kompanin në fitim. Me i kalu nga kjo gjendje një gjendje tjetër. E kuptohet që kur se murë këtë ka dishmëri. Rezultati kësaj ndodhi edhe ndryshimin menaxhment. Pra unë edhe atëherë i paralaj mërova që ata që dëshirojnë me uhesh, to me humbje, s'ka logik me vazhdu. Mirë po të shgjendin qëfare e kemi sot, realisht ju të regoj, kemë të rashëgu pra një gjendje financiare, borgjit totali kompanisë, sot është 60 milion euro. I kësaj kompanije, nga dona që i posedojmë na. Edhe ky bojsh në për vite ka vazhdu kështu. Do të thotë, në 2015, 51 milion. Thotë që me radhë në për vite, deri në këtë vit, jënë shtu 4 milion. Pa me humbje që ka punu kompanija, po dhe në këtë vit 2018, është me humbje. Qëka e ka shkaktuar këtë gjendje të tillë? E para, me një herë thëmë, menaxhimi i dopt me këtë projekte, me resurse, mungesha një planit biznes të mirëthellshëm. Dhe kjo është e vërtetë se s'ka si me qenë ndryshën këtë kompani. Pastaj është pezullimi investimeve që ka mujt me kryu e pozicion ma të qëndrushëm, ma të favorshëm treg. Janë kontratat e dëmshme, kontratat shumë të atë lojeve të ndryshme të kontrata, nuk janë vesh një kategori ose një, ose një list e kontratave që janë dëmshme, janë proceset gjyqësore dhe arbitrazhet e humbra, edhe është mungesa një strategjie të qartë si me dalë nga kjo gjendje. Tani, me një herë pas marrës, pas identifikimit të kësaj gjendje, ne kemi intensifikuar dhe kemi skanuar gjendjen në kompani, kemi kërku ndërprerjen e gjitha kontratave tjera komerciale, të cilat lejojnë pra edhe matutje funksionimin. Nuk e më guxu me kërku ndërprerje ndonjë kontrate që e ndalë funksionimin ose e ndalë ndonjë produkt. Por gjitha kontratat tjera kemë kërku e pra pezullim. Me bodin e drejtarve, që është tash në ekzistu, pra që disa në shtu tyre, kemë kërku po ashtu për tyre mu themelu një grup që i vlerëson këtë kontratë dhe qirave, disa kontrata janë anomali në total. Po ashtu kemë kërku që me u përgadit një plan, pra që buron për i tyre, se si muj me shmangë falimentimin e ndërmarës, edhe si muj me ndalë humbjet. Edhe ne kemë propozuar ato që u thaktu, ulljen e shpenzimeve operative, pastaj rritjen e inkasimit, një pjesë e inkasimit nuk ka ndohë njërë në durë, në të rastet dhe insionet bojnë pjesë,
edhe ka edhe disa elemente tjera që janë direkt lidhura me po them ashtu marrjen e përgjegjësive në menaxhim. Sipas bin ai paga mesatare në për të kësht diku 908 euro në Telekom 908 edhe shpenzimet tjera, fa shpenzimet janë dishit paspjegueshme në gjatë operimit. Disa masa janë masat nevojshme me ndalë pra degradimin e kësaj kompanije janë shumë nevojshme. Arsyeja pse na i kemi vuni po them ashtu një transparencë gjendjes dhe pse e kemi nxjerr në dritë këtë gjendje nuk është vetëm me gjetë fajtor se ato i gjojnë prokuroria, i gjojnë shumë të rrënë, po është me ngritë edhe dhe dijen edhe me detyru na vetën që ta kthejmë gjendjen në një gjendje tjetër, pra një gjendje profitabile, dhe që mund që ishtë të afsojmë të kompani, që nesër, kur kalon treg, ose kur gjenë një partner, ose nëse shkojmë në privatizim të aksionë, ose qka do qoftë, pra që të mujmë me i sjellë profit venit tonë. Une besoj shumë se në to ditë dhe në ditë që shkun, të gjithë e kanë kuptu që duhet të gjejmë daljen nga gjendje që është sjellë kjo kompani, edhe po, në praktikat e detashme të menaxhimit, lëshimet që në bëhet duhet mundal. Është mirë me i pa këtë elementet që kishin mujtë me këthy kompaninë, pra, në gjendje funksionale, edhe të gjitha kontratat e kësaj kompanije që ofshin me operator tjerë, që ofshin qiras, që ofshin kontrata për shërbime, është mirë mu të ajtu me kujdesi matë madhë edhe implikimet e tyre në mënyrë që procesi matem pa tjetë maj qartë. Une nuk e kam sot një plan të mirëfill të masave, po i kemi identifiku një numër tyre masave që i zdash mu marë, ne mendojmë pashtu që edhe ullja e pagave është logik në të rast, pra është logik, për faktin që e thëmë edhe një herë, paga mesatare është e lartë, është mbi mesatare në vendit, edhe një ullje për një kuotë caktume, që do të ishte ose 10% ose kudion, nuk do të ishte rëzik për punëtor, po për kunda është një përkraje që i vendzirë kompaninë nga gjendje që është. Me këte nuk po thëmë që bara për me pështu kompaninë du të me ra vetë mbi punëtorë, por ju siguroj që nëse nuk dërmeren një zinxhir i masave, pra e ullje shpenzimeve, e ndërprerjes kontratave, e ndërprerjes ose e sanimit, ose e mos vazhdimit kontratave dëmshme, kompania është gjendje të fështirë. Ne, une apeloj nëse ju bje me utu, nëse takoni investitor potencial, kompani serioze, mirë është Kosova me hap debat, me hap diskutim, me ftu investitor, për Telekomin tonë. Në vendet për rreth dojtë që Telekomi, Vodafoni, Orange, kompani tjera kanë privatizu kompanit. Austrien, nuk e di që gajemi i Austrisë e tjerë, po ose në Serbi, Norvegjish, është mirë edhe Kosova ta ndje këtë shambull, pa gjenë do një partner që është serios, do një kompani që është serioze, e qëra nuk ish pas me kompromitue kreditin e vetë, për ndonjë mardhanjet kontaminume me dikon në Kosovë. Pra kishë pas me arë si investitor serios, nga i cili ne kishë fitu një partnerën, edhe një investitor pra në të rast, por të pashtu edhe kompania kishë mujtë me ukthy në ato trendet, në ato numrat, pra po e quj dhe herë fitus. Kjo është mendoj dalja në fund, edhe sa ma shpejt që e gjojmë një partner, sa ma serios po vlasë, nuk po vlasë për këto kombinimet të natyra tjera, se për ato kemë bo përvoj, për shambull edhe kemë pas hezitime në kalumen, por ata që kemë pas sukses në rajon, për shambull Vodafone, Deutsche Telekom, Orange, i Norvegjisë, Austrisë, kush do që jënë qëto kompanit më atë majtë, italisë nëse ka, po kompanit ma që jënë serioze, që kanë treg global, e që këshim, për Amerike nëse ka një kompanit tjilë, po ata pritojnë me hyje se është treg i vogël larë, po ishte konë interesant pashtu me ofru një partner sa ma serios, po flasë për kompani serioze që operojnë në standardet nalta antikorupcion. Faleminderit.
Po, po, minutat, minutat e PDK-s të diskutove, që diskuto për temën, jo për fshisa. Shtype atë, Zoti Beqa shtype në pasë. Falënderit Zoti Aliti, i nderuar Zoti Kryeministër, nderuar ministra, kolegë deputet, të nderuar qytetarë të Republikës Kosovës. Unë këtu dola për momentin jo të elaboroj temën apo diskutojmë për temën që konsideroj që është temë rëndësishme, por dashta për hir të opinionit publik që Zoti deputeti i Lidhjes Demokratike i cili e ngriti këtë çështje u drejtu nga partia demokratike, ndër tjera të tha që ka qenë një kryshef i postës, ka qenë kandidat për deputet i partijës demokratike. Unë jam parti demokratike nga themelimi partijës demokratike, edhe është mire të jemi të vërtet, këtu më stojmë pa vërteta të jutojmë qytetarve, as një kryshef nuk ka qenë kandidat për deputet në partinë demokratike. Do të thotë, as deputet. Unë e di që në Lidhje Demokratike dhe sot ka deputet që kanë ngrirë në pozitën e postë. Ka deputet këtë legislaturë, aktualisht, ka deputet. Këto që për thomë zoti Lumner, po të thomë vetëm për arsyet vërtetës, edhe është mirë, kur ngritë qështje serioze, të thut vërtetën për hirtë opinionit publik, sa tërë ku me të besu në ato tabelat që i the ku ka ramje të hyra, ku ka ngritje të punësime. Nëse është e pa vërteta në start, atëne ku me besu në këto tjerat. Është mirë me nashëru për hirtë opinionit publik. Me emën e me mbi emën, se kryshefat kanë emëna, kanë mbi emëra, edhe janë qytetarë të Republikës Kosovës. Falënderit. Falënderit, Zoti Abdigjiku, kundër replik. Falënderit shumë, kryesuesin që të kom një fotografi, është e jopëqërimi lë PDK-n për PDK-n. Ju s'keni nevoj mu më shef për njerëzve t'juhuj. Mos këshin kandidat ka qenë rëndë partë partijës demokratike, shtu pësho me ashim thashin edhe me krejt jertë. Më thonë, musëm shefni prej njerëzve t'juj. Ju mundi me thonë, po kanë qenë antari partijës demokratike të Kosovës, po me mohu njerën e juj është pak absurde. E ka kërku, po para prakisht, zoti Kurti ka replik me kryeministrin. E ke kryti. Minutat e partisi, kemi. Për mëse një dekadë në postë në Telekomën e Kosovës, posaçërisht në Telekomën e Kosovës, janë futur një mëri kuaj të Trojës. Nuk ka pasur vetëm një kalë Trojës, ka pasur shumë kuaj Trojës, por ja që edhe një dekadë më vonë nuk e kanë rëzuar Telekomën e Kosovës. Kjo të regonë se sa i fuqishëm e sa fitim prurës është Telekomën i Kosovës. Unë nuk pajtohëm me kryeministrin i cili tha që menajmenti ka qeni dobet. Menajmenti nuk ka qeni dobet, menajmenti ka qeni mbrapsht. Se menajmenti dobet i bije që menajmenti është dashur tjetë i fuqishëm në drejtimin dhe kohje në njëjtë. Unë besoj që drejtimin dhe kohja janë të mbrapshta. Nuk është problemi menajmenti dobet. Nuk është problemi të mungesa e fuqis edhe energjisë e menajmentit. Problemi është orientimi i gabuar të drejtimi dhe kohja e mbrapsht e menajmentit. Në postën dhe Telekomën e Kosovës, nuk zgjidhet çështja me investitorë të huaj, sepse është instaluar kleptokracia. Për më tepër investitorë të huaj asë që vinë në këtë situatë. Prej kreut e deri të tenderet më të emt ka kleptokraci. E kanë shëndruar postën dhe Telekomën e Kosovës,
siç e tha një profesor në Tërezën e Djeshme, si një thes të shkyer, ku secili që hin e shkyn thesin edhe pak. Nuk ka investime të huaja kështu. Edhe pse unë nuk besoj që ato janë zgjidhje në aktualitetin ton, jo vetëm të PTK-s. Dhe kur po them kleptokraci, e kam fjalën që edhe në tenderat, kur blihen lapsat kimik, edhe bloqet e letrës A4 vidhet, ka shku dërim 5 fishin e çmimit lapsit kimik. Pra, është një kleptokraci prej lartë, e cila ka përfshi gjithë sistemin e telekomit. Dhe nuk mund thrasësh për investimet huja në këtë situatë. Aty ka nevoj për menaxhment të emergjencës, ka nevoj për ndërhyrje të shpejt dhe për auditim nga auditori i përgjithshëm. Pra, ajo çfarë po propozojmë ne është ndërprerje me një hershme kontratës me Z-Mobile, edhe për hetimin e kësaj kontratën tërsinë e saj, me që jam I bindur që do të provonte se kjo kontratë është produkt I krimit organizuar. Pra në Telekomin e Kosovës duhet kemi menaxhment të krizës që përbëhet prej profesionistëve të dëshmuar në fushën e telekomunikacionit, mbikëqyrje të përgjegjshme publike dhe raportim sipas procedurës ligjore, sidomos këtu në Kuvendin e Republikës. Kjo nënkupton që qeveria duhet shkarkoj bordin dhe menaxhmentin e lartë, duhet të rriten investimet sidomos në përmirësimin e shërbimeve të internetit dhe të televizionit kablovik, dhe të vazhdohet me një diversifikim horizontal të produkteve, për shembull me ofrim të modelit cloud për firmat dhe qytetarët vendor. Numri I konsumatorve për shërbimit të internetit në Telekomin e Kosovës është zvogluar për 13% nga viti 2015 në vitin 2016, drejsa shumica e konkurrencës së valës e përdor pikërisht infrastrukturën e Telekomit. Shtrohet pyetja pse nuk ka të dhëna për shërbimin kablor? Pse ky shërbim nuk është plasuar në treg? Kush e ka penguar këtë? Shërbimi kablovik ka pasur potencial shumë të madh dhe ende ka. E sa I përket punësimit, unë besoj që një gjë tjetër është më e rëndësishme se sa numrat. Një person me emrin I cili fillon me shkronjën G, është person real, a I ka pozitën e drejtorit për hetime dhe antikorupcion në post. Sot, personi G është punësuar në vitin 2003 si roje, si sigurim, dhe ka qenë vetëm me shkollë fillore kur është punësuar. Prej vitit 2003 deri më sot, ja kanë kryer edhe shkollën e mesme, e ja kanë kryer edhe fakultetin. E kanë pajisur me diploma dhe sot ai person është drejtor për hetime dhe antikorrupsion në post. Për të treguar një anekdotë vërtet, kur ka ardhur në vitin 2003, në ditën e parë të punës, nuk ka zbritur në vendin e duhur prej një rajonit Kosovës në Prishtinë, por ka shku në lagjen Top Hane. Dhe në panik e sipër e merr telefonin dhe e thret punëdhënësin e vet, I thot kërkoj falje që po vënohem në punë sepse më ka qenë autobusin llap. E punëdhënësi e pyetot si të ka qenë autobusin llap, po jam këtu në një vend edhe pyeta ku jam, po më thonë te xhamia e llapit. Pra nuk ka zbritur në vendin e duhur për autobusit. Edhe e ka thirrur në panik punëdhënësin e vet. Sot ky person me emrin G është drejtor për hetime dhe antikorrupsion në postë dhe jo vetëm. Ai dy herë është arrestuar për marrje tryshfetit për punësim. Dy herë është arrestuar nga policia për marrje tryshfetit për punësim. Dhe e gjithë kjo tragjedi në fakt është tragjedi edhe për vetat person. Sepse ai ka qenë me shkollë fillore, nuk ka fajaj. Ai ka qenë boost eksistencës. Dikush e ka marrë, e ka punësu si roje si sigurim, edhe e kontrolon tash e 15 vjetë. Pra nuk ka faj asaj, ka faj urdhërdhënësi, ka faj politik bërësi, I cili ka qenë regullisht në këto qeverit pas shpalljes së pavarësisë. Pra, ndonëse mund të duket që ky person është kriminali kryesor, në fakt nuk është ashtu. Ka një numër të madh të njerëzve
të cilët në këtë krim të organizuar janë manipuluar dhe ndonë se duket që kanë përfituar janë po ashtu edhe viktima vetë ata edhe do duhet të shëndrohen në dëshmitar të prokuroris kur të qlirohet ajo pasi që të marë fund shteti I kapur I Kosovës. Fjallën e ka Memlja Deshte, Zotja Edar Beqa. A Deshte me folë? Se spëndzan venë kërkun. Falënderit, Zotja Aliti. Unë vetëm një qarim, do të jam shumë I shkurt as një minut, edhe njerë për përsëriti që Zotja Lumnir e thanit pa vërtit, në emër të lidhjes demokratike, sepse asnjëherë nuk ka qenë në listë e jupçerimit partisë demokratike kandidat për deputet. Mundim ju drejtu këtë qezes edhe zyrtarisht nëse është e kundërta e përgjësi për fjallën publike që thamë. Vetëm për hirtë vërtetës dhe të opinionit. Faleminderit. E është mirë. Atër po hymë me si pas rënditjes në grupet parlamentare, po fillojmë, Zoti Korab Sejdiu e ka fjallën. Qytetar, kolegë nderuar kryesues, sot flasëm për një nga asetet më të rëndësishme që ka Republika e Kosovës. Rëndësia këtij subjekti nuk ndërlidhet vetëm për arsyet ekonomike, por gjithashtu, çka është edhe më rëndësi, ka një rëndësi vitale strategjike për vendin për arsye sepse ndërlidhet me vetë telekomunikimin në vend. Dhe nëse flasim për PTK-n, vlen të potencohet se mund të kalojmë ditë, javë e ndoshta edhe muaj të tërë duke diskutuar mënyrat e ndryshme se si kryesisht PTK-ja, siç edhe u diskutua më përpara, e ka shkatërruar këtë aset të rëndësishëm Kosovës. Por kjo është thjesht një sekret publik që nuk e meriton të diskutohet tutje, por në fakt sot më me dëshirë diskutoj lidhur me zgjidhjen që mund të ofrohet për ta shpëtuar PTK-n nëse kjo veç është e mundur. Para se propozohet ndonjë zgjidhje për PTK-n duhet përmbledhur disa nga problemet që duhet adresuar në këtë zgjidhje. E ato janë keqmenaxhimi ekstrem, politizimi skajshëm i menaxhmentit, shpenzimet kontraverze, kontratat e dëmshme, humbja e tregut, mbipunësimi, humbjet e raste gjyqësore dhe të arbitrazhit, e kështu me radhë. Vetëm një shembull me dhonë, për shembull një rast të arbitrazhit, përfaqësuesi në arbitrazh në gjuhën angleze, i PTK-s nuk e flet gjuhën angleze, tash paramendoj çfarë angazhimi edhe sa kanë qenë të interesuar me fitu rastin. Por më e rëndësishme është se PTK nuk është më likuide, së paku ashtu na është thënë nga vetë menaxhmenti i tyre. Pra, edhe pse ka asete, tyrat nuk po ja mbulojnë pagesat që i vinë me gjatë muajve me radhë. Këto janë probleme konkrete që në fakt kërkojnë zgjidhje konkrete. Edhe pse unë kam dyshim se do të ketë zgjidhje, sepse nuk mund të presim zgjidhje nga ata që janë shkaku i shkatrimit PTK-s, dhe cilët janë pjesë vendimarse e kësaj shumice minoritare. Janë pikërisht njëtët që me vite tëra kanë monopolizuar reatimin e militantëve në këtë institucion nga bordi e deri tek punëtori, fundit, rojtari, apo edhe pastrusi. Prandaj nuk pres shumë nga ju për pos vazhdimësit keqes, pavarësisht duat potencoj një ide se si dilet nga kjo situatë. Problemi për të kësht është se aktualisht është në një gjendje ku ka sulme nga gjitha anët dhe është duke u fundos pa pas mundësi që të merë frymë dhe të reagojnë ndaj sulmeve, kërcnimeve dhe dëmeve që po I shkaktohen nga gjitha anët. Pas parasysh këtë, ekziston një mundësi ligjore për ndihmuar PTK-n. Kjo zgjidhje nuk është infuzioni I parave nga shteti në këtë institucion të krimbur, një infuzion I tillë vetëm sa do t'ja zgjas të hjekën edhe për një kohë. Por në asnjë mënyrë nuk do të ishte zgjidhje. Përkundrazi, veç do të çonte poshtë tutje paran e taksapaguesit kosovar. Pra ku qëndron zgjidhja? Korporatat anrekënd botës që gjenden një situatë të tillë, normalisht fusin veten në procedurë të riorganizimit. Edhe pse ndoshta kjo mund të ketë, si terminologji, mund të ketë konotacion negativ, mirë po në rastet kur bëhet me qëllim të riorganizimit është zgjidhje e shkëlqyeshme.
Kjo procedurë është ajo që jep kohë për të marrë frymë këtij institucioni. Me rastin e hyrjes në riorganizim shpallet moratorium me qëras pezullohen gjitha sulmet dhe kërkesat, pra PTK fiton mundësinë që në rrethana pa kërcënime dhe presion të vendosë si të dalë nga kjo krizë. Është pikërisht gjatë kësaj procedure që mundësohet paraqitja e një plani të riorganizimit. Plani riorganizimit në kupton ndër të tjera identifikimin e problemeve dhe si dhe adresimin e tyre si çështje që kanë sjellur PTK-n në prag të varrit. Më pastaj, si pjesë e planit të riorganizimit, ofrohen zgjidhje konkrete si si të nxjerrët PTK nga kriza aktuale, pra si të rëmkëmbet ajo dhe si të kthehet si konkurent i denj në treg. PTK del nga procedura riorganizimit vetëm pas zbatimit plot këtij plani. Ta shtrohet pyetja se kush e bën këtë plan të riorganizimit. Këtu në fakt qëndron sfida e madhe, kush do ta bëjë atë? Ata që e sollën këtu me keq menaxhmenti i sotëm, të njëjtit që do t'i falimentonin edhe kompanitë e famshme si Amazon dhe Google së bashku e lema PTK-n. Dyshoj. Prandaj zgjidhja përkatësisht hartimi dhe zbatimi një plani suksesshëm të riorganizimit është po aq e mundshme, aq sa ka angazhim të sinqertë të njerëzve të duhur, e jo të zokav, meqve, truprojeve, militantëve si e kemi pa që po e bën edhe kjo qeveria e fundit. PTK mund të shpëtohet. Dhe kjo mund të arrihet me hartimin dhe zbatimin e një plani të duhur të riorganizimit. Sepse problemi i PTK-s është financiar, ndër të tjera, dhe më pak i ndërlidhur me modelin ekonomik. Në botë sot, kompanit më të fuqishme ndoshta janë vetë ato të telekomunikacionit, me qëras edhe kuptohet që modeli ekonomik, nëse udhëheqet edhe menaxhohet mirë, është i suksesshëm. E problemet financiare të cilat aktualisht me cilat ballafaqohet PTK, më falë telekomi, janë edhe mund të kurohen. Mirë po, se a shpëtohet varën nga jo se cili është qëllimi juaj, a e keni sinqeresht qëllimin e shpëtimit të PTK-s, apo thjesht krejt që ka po bëni është të vazhdoni të ashkatroni me qëllim të blerjes së PTK-s nga grupet e juaj atë interesit me qmim të lirë, si që keni bërë me rjetin e distribuimit, tokat bujqësore e shumë asetet të tjera. Së paku, mos na umni ko, na tregoni nëse kjo është qëllimi që të kursim qytetarin e këti vendi nga demagogjit që mund eventualisht të prezentoni. Faleminderit. Faleminderit, zonja Gjevahiri Ismoku, ka fjallën. Kom haru. Falënderit, mirë. Nderuar kryeministër, nderuar ministër, të nderuar ministra, kolegë deputet, qytetar, veçanërisht punëtor të dy ndërmarrjeve, Telekomit dhe Postës së Kosovës, unë dhe grupi PDK-s e ka prit me knatësi, do të thonë, iniciativën për këtë debat. Unë prita që në shfillim që së paku për kolegëve që kanë më shumë orientim profesional në këtë drejtim që të bëjnë një ndarje, pra u folë për Telekomin, po nuk u folë asë një fjalë për Postën e Kosovës, kështu që më lejoni që unë do të koncentruam kryesisht tek problematika dhe të funksionimi i Postës e Kosovës. Munde me marë me menë se sa me kureshtje dhe angth, do të na përcjelin të ndëruar kolegë deputet këtë debat sot, qindra punëtor në Postë dhe Telekom. Pra, ka disa muaj që punëtorët e Postës, pra qindra postjerë dhe punëtorët të tjerë në këndërmarje, nuk arrinë të marim pagën si krejt sektori publik, por me vonesa deri në mesin e muajit për shkak të problemeve financiare që janë grumbulluar edhe nga mungesa përkrajes institucionale dhe pamundësia e operimit të kësaj ndërmarje, e cila në të gjithë vendet e rajonit e mëgjer mbështetet me shërbimet që ofron shteti. Duke mos e pas për vite me radhë këtë mbështetje, menaxhmenti i kësaj ndërmarje ka kërkuar mbështetje në formën e duhur zyrtare nga ne, pra se cili deputet sot e ka pas në kutijat postare shkresën, ku na adresohet personalisht se cili deputet me kërkesat dhe orientimet strategjike se si mund dilet nga krizja, pra ndërmarja e Postës. Po flasëm për Postën, po flasë. Pamundësia e funksionimit të më të tjeshëm ka bërë që muajve të fundit kjo ndërmarje ka probleme dhe të sigurimi pagave, ku pastaj kjo gjë bëhet duke ndarë pjesë shumë pagat dhe këto fillimisht për kategorinë e punonjësve të angazhuar si postier, e dikur ka mesi muajit edhe për pjesën tjetër. Shkak për këtë gjendje është edhe qasja shumë neglizhente e qeverisë dhe e ministrisë përkatëse,
por edhe e ministrave të kaluar, po flas, lidhur me gjendje në rënd financiare funksionale që po kalon posta e Kosovës. Si një ndërmarje publike qëndrore, e cila u pavarsua pas ndarjes nga PTK që nga viti 2012. Ligjin mbi shërbimin postar obligon postën që të kryjë shërbimin universal postar, që kjo ndërmarje e kryen me shumë përgjegjësi, e që i bie, po e sharoj teknikisht, një dërgese thjesht që vjen prej një gjykate dhe duhet të shkojnë në një fshat të thellë të komunës për shembull Dragash, Prizren, Mitrovic, ose kudo në Kosovë, e ka një shmim për shembull 0.40 cent, këtë tarif për çdo vit e cakton dhe monitoron Arkepi si një organ kompetent. Posta obligohet me dërgu qoftë edhe vetëm një shkresë të vetme, edhe si letra rekomanduese, edhe si shërbim ditor, dhe kjo pastaj e ka një kosto e cila mund të arrijë deri në 40 euro në ditë, sepse përfshihen të gjitha shpenzimet tjera, dhe të cilat arrijnë këto vlera gati çdo ditë. Andaj edhe janë krijuar humbjet, të cilat me ligjin postar u desh çdo vit të mbulojë MZE. Këtë shërbim nuk e kryen asnjë ndërmarrje private, sepse është pa llogari fitimprurëse për ta. Të njëjtin shërbim postar si motra e kryen në tërë rajonin, por krejt postat në rajon, përfshirë edhe Shqipërinë, i kanë të marra shërbime sociale, ndërsa shteti ynë ja ka ofruar vetëm skemat sociale. Me ligjin për shërbimet postare, MZE ka obligim që humbjet që i krijohen postës me shërbimin universal duhet të mbulohen. Për këtë ka edhe marrëveshje që nga viti 2014, dhe kur asnjëherë nuk është implementu. Janë me vjetra shkresa të kaluar në përgjykata përmbarus, ku secila i jep të drejtën ligjore postës, dhe ende asnjë ekzekutim me asnjë cent së ndihmua. Menaxhmenti dhe bordi i kësaj ndërmarrje, konkretisht edhe kryeshefi, kanë bërë përpjekje titanike dhe arritën që t'i shtojnë shërbimet postës me shërbime inovative, por përsëri e pamjaftueshme për të përmbushur obligimet dhe në detyrimet të pagave për punëtorët dhe në operim në përgjithësi. Gjithë këta muaj, s'ka lënë derë qeveritare pa trokitur dhe deputet pa takuar, pra duke ndjekur rrugën institucionale dhe ende nuk u ndihmuan. Sot po ashtu, pra po e theksoj edhe njëherë, ne u tentua që të bindemi dhe të marrim parasysh duke na dërguar një dokument orientues se si mund ta ndihmojmë, që të mos vdes kjo ndërmarrje. Ky menaxhment e ka sqaruar shumë mirë çfarë duan, shërbime dhe punë dhe nuk po kërkojnë asgjë falas. Si është e mundur që nga viti 2012 shërbimet sociale ti marrin bankat komerciale dhe plus të kemi humbje si institucione duke paguar me tarifat e larta e mos ti jepen postës shërbimet e skemave, me të cilat këta kishin nxjerr shpenzimet e veta si ndërmarrje. A mos dikujt i ka komenuar që bankat komerciale ti kryjnë këto shërbime dhe asetet që ne vetë ndërtojmë, si shtet, ti shkatrojmë dal nga dal. Ministri aktual, i nderuar ministri Luka, është pajtuar në parim për disa shërbime nga institucionet e Kosovës, si që janë pra 20 skemat sociale, pensionale, shërbimet postare, nga MPJ, vendosin e zyrave postare në institucionet publike shtetërore, ku qytetarët munden edhe të kryjnë pagesat edhe kjo ndërmarje të rikëmbët shumë shpejt. Menaxhmenti i kësaj ndërmarje ka ulur pagat dy herë radhazi, por kjo nuk ka mjaftuar që stabilizohet gjendja. Çdo muaj negociohet me punëtorët që të mos shpërthejnë në protesta, sepse menaxhmenti dhe bordi i kësaj ndërmarrje kanë shpresa tek ne, si kuvend dhe si qeveri. Edhe krejt në fund asgjë s'po kërkojnë, pra përveç të drejtës ligjore që ne ua kemi miratuar vetë me ligj si kuvend, po kërkojnë shërbimet që të mbijetojnë, pra duan punë. Dhe në shkresa që i kemi përpara, i kemi të gjitha shërbimet të cilat ata i kërkojnë që të ofrohen dhe këta të dalin nga kriza me punën e vet. Me lejoni që në shpejtësi t'i lexoj. Pra pensionet bazë, kontribuar pagesat, pensionet e persona me aftësi kufizuar, pensionet bazë jo kontributdhënëse, pensionet për të verbrit, pensionet e pjesëtarëve të FSK-s, pensionet e pjesëtarëve të VTMK-s, skema sociale, kompenzimet e familjeve dhe të gjithë kemi përpara, pra mos t'i renditë sepse janë shumë, por me mundësinë që t'u ofrohet këto shërbime nga shteti, posta do del nga kriza. Unë jam e sigur që deputet, kolegët mi që janë në komision për kacë e njojnë këtë çështje dhe më mirë se unë, mirë po ne kemi obligim si deputet se cilit japim kontributin tonë. Por me lejo me shumë respekt i nderuar kryeministër të them që në këtë mandat të kemi ty zot shtëpie dhe duhet të bërkrani dhe të udhëzoni ministrin e zhvillimit ekonomik që mjetet e takuara për humbjet në vitin 2017 të i bartën kësaj ndërmarje, pra e kanë fjallën për postën, po asë qarë edhe njerë. Nuk na jepet komoditeti të rrimë të shikojmë si po shkatrohen institucionet që në krejt botën kur nuk privatizohen.
është pra posta, një ndër to. Pra mos presim që të na vinë mira punëtor këtu në shesh, pastaj ne të veprojmë, si pas obligimeve që kemi se cili me punën vetë duhet të veprojmë. Inderuar kryeminister, minister, unë ju gëzova lajmit për mbështetjen ndaj Feronikelit, sepse janë edhe aty me qindra familje që presin bon nga ajo fabrikë. Edhe le të veprohet njëjtë, sepse me një vullnet pozitiv kjo ndërmarrje mund të mbijetojë, edhe të forcohet shumë. Por duhet ofruar dorën, sepse është duke u fundosur. Punëtorët na drejtohen neve deputetëve për ndihmë, sepse jemi të zgjedhurit e tyre, pra të respektojmë këto shkresa zyrtare dhe kërkesën e menaxhmentit në mënyrë shumë të arsyeshme që ne të ofrojmë punë, shërbime, edhe ata të mbijetojnë vetë. Unë pres që pas këtij debati të bashkojmë me rekomandime, sepse në rekomandime mendoj që duhet vendosim edhe pjesën ku vetë posta propozon, pra se u fol veç për Telekomin, propozon zgjidhje, dhe pas taj sigurisht që do të bashkojmë edhe rreth votimit. Faleminderit për vëmendjen. Faleminderit, zonja Albulena Haxhiu ka fjalën. Faleminderit të nderuar qytetarë të Republikës, të nderuar deputet. Unë në emër të grupit do ta lexoj një letër të ekspertit të telekomunikacionit, profesorit Ismet Hamiti, dhe po filloj. Letër pa zarf, prokurorit të shtetit. I nderuar prokurori shtetit, ju shkruaj për të paraqitur një krim kundër pasurisë dhe interesit publik. Përmes kontratës së PTK-s me The Mobile është krijuar një mekanizëm legal për plaçkitjen e pasurisë publike me përmasa të mëdha, ideator të së cilit janë individ me nivelet më të larta të pushtetit e zaptues janë veglat e tyre në PTK dhe në institucionet e shtetit. Zbatimin e nesën Etrur Rustemaj dhe Ilir Salihu, me antarët tjerë të bordit, e licensoj Anton Berisha, e miratoj me shumë zel Regj Gjon Balaj, me antarët tjerë të bordit, dhe nënshkroj Shqyqri Haxha, e mbrojti Ahmet Shala dhe heshti për të Agim Qeku. Dhe nuk vepruan shumë zyrtar të tjerë që kishin ndjeni për të, përfshir edhe individ në sistemin e ndjekjes dhe atë të drejtësis. Dëmi që është shkaktuar interesit publik me këtë kontratë është baras me të gjitha të hyrat e The Mobile që nga ekzistenca e kësaj kontrate deri sot dhe rritet për çdo ditë që kalon. Po të mos ekziston të kjo kontratë, të gjitha këto të hyrat do të ishin të PTK-s. Si kur e gjithë kjo të mos mjaftonte, e Jup Qerimi dhe Rej Gjon Balaj inskenuan humbjen e arbitrajit me cilën synojnë të plaçkiten edhe 30 milion të tjerat pasurisë publike. Krejt kjo paraqet shembul shkollor të krimit organizuar që për nga përmasat e dëmit të shkaktuar dhe numrit të individve të përfshir është ndër më të mdhenjt në gjithë kohën e pas luftës. Nismëtar të zbatimit të krimit ishin drejtori për të kësja saj kohë Etrur Rustemaj, dhe bordi PTK si përbën nga Ilir Salihu, kryetar dhe antarët Jasper Dik, Enver Gjara, Patrik Robin Varden Lin, Edmond Hajrizi dhe Isa Krasniqi. Këta individ janë përgjegjës për shpallin e publikuar më 30 mars 2007 të tituluar mundësia atraktive për operatorët mobil virtual me cilën shprej interesi PTK-s për ndërmarje të përbashkët me operatorët e mundshëm të rjetave mobile virtuale. Me këtë shpallje, ata kërkonin operator virtual i cili duke shfrytzuar infrastrukturën e PTK-s, do të ofronin të njëjtat shërbime që ofronte PTK-ja. Me një fjalë, këta individ shpallën tender për t'i krijuar konkurent kompanisë që drejtonin ata vetë edhe atë me pasurinë e vetë kompanisë, rast ky i pashembullt në universin biznesor në botë. Mund të dëshmohet lehtë se ky veprim ishte në dëm të PTK-s dhe të interesit publik, prandaj përbën një krim të rëndë. Nëse kësaj shtohet fakti se këtë veprim ata e kanë kryer me porosi dhe për interes të individve të paracaktuar, i bën ata pjesëtar të një grupi më të gjerë kriminal. Anton Berisha, kryetari atëhershëm i autoritetit regulator të telekomunikacionit, është po ashtu pjesë e krimit, sepse jo vetëm që nuk i pengoj veprime skajshmërisht të dëmshme për interesin publik e që e kishte detyrë themelore, shkeli çdo gjë që mund të shkeli dhe licensoj operatorin virtual, të zgjedhur nga bordi dhe menaxhmenti i PTK-s në bazë të shpalljes të datës 30 mars 2007. Prandaj si nënshkruesi licencës, ai është përgjegjës për plaçkitjen e pasurisë publike përmes The Mobile që vazhdon edhe sot e kësaj dite. Rej Gjon Balaj,
Me antarët tjerë të bordit të përmendur më sipër janë përgjegjës për miratimin e kontratës, kurse Shyqri Hoxha, ish drejtori PTK-s, janë përgjegjës për miratimin në bord dhe në nshkrimin e kontratës me Z-Mobile. Dëmi që i është shkaktuar interesit publik me këtë kontratë është baras me të gjithat të hyrat e Z-Mobile që nga ekzistenca kësaj kontrate deri sot, që mund të dihet lehtë dhe rritet për çdo ditë që kalon. Po të mos ekzistonte kjo kontratë, të gjitha këto të hyra do të ishin të PTK-s. Prandaj këta individ me miratimin dhe nënshkrimin e kësaj kontrate kanë kryer krim të rënd kundër pasurisë dhe interesit publik. Ky krim kishte mbrojtës të zellshëm në pozita të larta zyrtare. Në mbledhjen e parlamentit të datës 26 shkurt 2009, duke u përgjigjur pyetjeve të përsëritura të disa deputetëve, ministri i atërshëm i ekonomisë dhe financave, Ahmet Shala, jo vetëm që mashtroi parlamentin, që është në vetvete veprimi dënushëm, por ai edhe mbrojtin me këmbgulje kontratën me Dardafonin, më vonë të transformuar në Z-Mobile, duke kualifikuar atë si marveshje legjitime dhe të dobishme afariste. Ky individ duhet pa tjetër të shpjegoj se pse e bëri këtë në kohën kur nuk ishte njëri në këtë vend që nuk e kuptonte se kontrata e PTK-s me Dardafonin ishte e kurdisur për individ të caktuar dhe skajshmërisht e dëmshme për interesin publik. Ky zyrtar jo vetëm që nuk e pengoj, gjë që e kishte për detyrë, por ai edhe arsyetoi krimin në autoritetin më të lartë të vendit në parlament. Prandaj, Ahmet Shala ka kryer krim për mos pengimin dhe arsyetimin e këti krimi dhe këtë duhet të nxirret para drejtësisë. Por për përgatitjen e këti krimi ishin të njoftuar me letrën time, pra të profesor Hamitit, të datës 27 maj 2007, edhe në OKB në New York, zyrtarët kryesor të UNMIK-ut në Prishtinë dhe kryeministri atërshëm i Kosovës, Agim Çeku. Nuk jam në dieni të asnjë veprimi nga ana e tyre për të penguar këtë krim, do të ishte mëse normale që prokuroria të interesoj se pse Agim Çeku nuk e bëri atë për cilën ishte paguar, pse nuk e pengoj krimin për cilën kishte djeni dhe pse kishte mbrojtur krimin duke heshtur për të. Me mosveprimin e tij ai ka ndihmuar kryerjen e këtij krimi dhe duhet të konsiderohet pjesë e këtij grupi kriminal dhe të jep llogari para drejtësisë. Edhe humbja në arbitrazh është skeme ideuar nga nivelet më të larta të pushtetit, ndërsa zbatuesit janë Ejup Çerimi dhe Rej Gjombalaj. Në të vërtet, kjo skemë nuk është as pak originale, sepse zbatohet për plaçkitjen e pronës publike, gjithandej në vendet ku sundon krimi e korrupsioni. Në këtë rast, me këtë skemë synohet të plaçkiten edhe mbi 30 milion euro të pasurisë publike dhe ata individ që e kurdesën krejt këtë janë pjesë e të njëjtit grup kriminal. Nuk ka asnjë dyshim se të gjithë këta individ dhe të tjerët që do t'i zbulojnë hetimet, sidomos ndër ata që ishin në bordet e PTK-s që nga viti 2007 e që nuk u përmendën këtu me veprimet dhe mosveprimet e veta kanë bërë këtë krim. Por po ashtu nuk ka asnjë dyshim se të gjithë këta janë veglat e individve në nivelet më të larta të pushtetit që janë kupola e këtij krimi të grupi kriminal të organizuar. Prandaj, ju drejtohem me respekt që të ndërmeni krejt çka është e nevojshme, që të ndërpritet plaçkitja e pasurisë publike, e për masave të mëdha dhe që grupi kriminal që e ideoi dhe zbatoi kontratën me Z-Mobile të sillet para drejtësisë. Edhe në emër të grupit parlamentar të Lëvizjes Vetëvendosje, ne i kërkojmë prokurorisë që të mos zbrapset para grupeve kriminale dhe ta hajtoj gjithë këtë degradim që ja shkaktuan Telekomit. Ju faleminderit. Faleminderit, zoti Dardan Sejdeu, ka fjalën. Ju faleminderit kryesues, i nderuari kryeministër, i nderuari ministër i zhvillimit ekonomik, të nderuar deputet. Në fakt, ekonomia e Republikës Kosovës ka 18 vite që është duke u rënuar nga një model ekonomik i cili sillet rreth dy të pavërtetave të mëdha. E pavërteta e parë është që fjala infrastrukturë është e barabartë me fjalën asfalt. Dhe me dënimin e fundit me Bechtelenka e kemi pa edhe këtë. E pavërteta e dytë është që privatizimi pronës publike sjell deri te zhvillimi ekonomik. Por që të dyja këto të pavërteta janë as më shumë as më pak se retorike domosdoshme për gjitha qeveritë deri tanishme dhe përdoret vetëm si zavendësim i vobekt i një plani zhvillimor i cili se cilës qeveri tash e 18 vite i mungon. Rallë herë mund gjendet ndo një proces ekonomik i cili mund gjykohet pa ndo një prove empirike apo hullumtim të mirë filtë.
por ja që e pavërteta e dytë, procesi privatizimit në Kosovë është I tillë. Pra nuk kem nevojë as për hulumtim, e as për provë empirike. Sepse mundemi thjesht me konkludu që ka qenë gjithçka përveç se I suksesshëm. Tash, dy dekada ma vonë, ky proces nuk ka sjell as vende të reja të punës, nuk ka krijuar as ekonomitë strukturuare të qëndrueshme, nuk ka krijuar as eficiencë ky fetish I këtij modeli ekonomik, e nuk ka për, dhe nuk ka bërë as një të mirë sa I përket punësimit. Qartësohna, sepse mund të keq kuptohem, këto tendenca për të keq kuptuar diskutime ekonomike është e jashtëzakonshme. Nuk po them që privatizimi nuk mund të jetë I dobishëm, por është I dobishëm vetëm në raste kur ai shihet në kuadër të një strategjie të mirë fillë zhvillimore, e jo si qëllim në vetvete. E ky është pikërisht momenti që na paraqitet tash e dy dekada, që privatizimi është qëllim në vetvete. Dhe ky model I privatizimit na ka sjell, pra siç e thash, barabart me zero punësim, barabart me zero ekonomi strukturuar, e hiç më pak përfitime financiare, sepse që të dyja këto modele, edhe asfalti, edhe privatizimi, veç po na rëndojnë me denime në arbitrazh e denime në mospagesa. Por, si që shihet tashmë, po vjen radha dhe të aseti tjetër strategjik. Posta dhe Telekomi Kosovës, përkatësisht Telekomi Kosovës, sepse ne e privatizojmë potencialin e profitit, e nacionalizojmë humbjen. Asetet që është ndërtuar nga publiku, nga qytetarët e Kosovës, e që kanë qenë në funksion të qytetarëve. Për privatizimin e ndërmarjeve publike, duket se cila qeveri tashë 18 vite I ka marë mësim nga një metodë që mësohet në shkollat biznesit, e që I thojnë management buyouts, blerje nga menaxhmenti. Kjo metodë është ngjajshme në gjitha aspektet ligjore dhe financiare, si kurse shit blerja e thjeshtë e një kompanije tjetër. Por e veçanta e kësaj metode është në faktin se blerësit janë menaxherët ekzistues të kompanisë, në këtë rast qeveria dhe qeveritë drejtanishme. Pra, këta menaxherë, përveç se e njohin kompaninë në detaje, ata janë gjithashtu të interesuar të bëhen pronar me çmim sa më të ulët të mundshëm. Rjedhimisht, këta menaxherë, pra qeveritë, e zhvlerësojnë kompaninë deri në pikën ku arrin ajo të bëhet e kapshme për çepat e tyre apo biznesmenëve që ata I përkrahin. Dhe në këtë pikë ata e blejnë kompaninë. Duke u shëndruar menaxherët, në këtë rast qeveritarët, në pronar të kompanisë. Pra shëndruhet prona publike në pronë private me çmimin më të ulët të mundshëm. Le ta analizojmë pak çka ka ndodhur me PTK-n. Më saktësisht prej vitit 2008. Qeveritë prej këtij viti, spaku prej këtij viti, po flas prej një vit pas ose po flas prej vitit të pavarësisë, pra, kur kemi filluar si më thon një far diskutimi për mirëqenie e zhvillim, tashmë mas e kemi tej kaluar një prej sfidave. Ende të patë kaluar edhe sot e kësaj dite, sidoqë të jetë. Prej këtij viti qeveritë me borde, drejtor, punësime partijake, parapartijake, me ndalimin e investimeve në PTK, kanë tentuar dhe në mas të madhe deri vonë e kanë zhvlerësuar PTK-n. Por, sa për informacion, deri në vitin 2013 ose 2014, më nëse zgaboj, PTK-ja ka gjeneruar fitim. Deri në duket 60 milion euro ka qenë fitimi. Dhe kjo ka shku si dividend në shtetë. Dhe çka ka ndodhë? Sot në vitin 2018, obligimet e një aseti strategjik janë 60 milion euro. Ofër 60 milion euro. Dhe në fakt e kemi zhvlerësu ndërmarjen publike dhe e kemi bëhet gatshme për shitblerje. Ata që e kanë zhvlerësu, ata do të bëhen tash I thtartë më të mdhaj të privatizimit. Pra si çduket, zhvlerësimi është metoda, shpronësimi është qëllimi, e privatizimi është modeli me cilin tash e 18 vite po I trajtojmë se cilën ndërmarje publike e që mund tjetë aset strategjik për zhvillim. Pra unë e pretendoj dhe them sot këtu, kjo që ashohi me Telekomin e Kosovës është gjithçka përveç se privatizim. Është gjithçka përveç se zhvillim. Është thjesht pregaditje për shitblerje nga aktër tashmë të njohur. Se cili shtet që synon zhvillimin dhe rritjen ekonomike, e kupton që pronësia mbi asetet strategjike, sidomos pronësia mbi shumicën e aksioneve në asetet strategjike, është esenciale për zhvillim të një vendi. Pra, kushdo që ja dëshiron të mirën Kosovës, e aq më pak tash, nuk do të mendon të fare për privatizim të kësaj ndërmarje, por do të mendon të për revitalizim të kësaj ndërmarje.
E nëse edhe një herë I shohim 18 vitet e fundit, do të kuptojmë që privatizimi thjesht nuk ka sjell asnjë dobi ekonomike. Po të ishte ashtu, atëre Telekomi Slovenis, I cili është pronari IPKOS, do të privatizohi. Pron e Telekomit Slovenis, pronari Telekomit Slovenis, është shteti Sloven me 62.5% të aksioneve. Dhe po ky shtet Sloven, sot në Republikën e Kosovës, gjeneron 70 milion euro qarkullim me 33% tregut, ndërsa Telekomi Kosovës me 67% të tregut I qarkullon të njëjtat numra. Pra në fakt, tashmë është e qartë që zhvlerësimi deri në privatizim, pra shit pleri është qëllimi e jo revitalizimi apo shëndrimi I Telekomit në një aset strategjik. Për informacion t'juin, gjithashtu dhe Deutsche Telekom, Shumicë kryesore të aksioneve ka shtetin Gjerman bre. Pra një shtet cili na e marim si shembul. 32% të aksioneve në Deutsche Telekom janë pronësi e shtetit Gjerman dhe bankës investive. Pse në Republikë të Kosovës nuk mund të mbajmë, themi, 32% në pronësi publike, ndërsa pjesa tjetër tjetë pronë e një fondi sovran I cili zhvillon industrit si telekomi, si energetika, si minierat. Pra dhe këte mund të bëjmë me që jemi përsëri po e them shteti me kursimet nacionalet matë mlajet në rajon. Edhe një disa elemente që po dua ti potencoj sot këtu soj për ketë telekomit. E kam të qartë që situata në cilën ndodhet telekomi Kosovës është e posta dhe telekomi Kosovës është e fështirë. Por gjithashtu dua të them që kur ndalën investimet në potencial të rritjes e një biznesi, atëre tregu për te bëhet problematik. Posta dhe Telekomunik Kosovës kanë infrastruktur të jashtë zakonshme në soj përket shtrirjes infrastrukturore të themi rjetit për televizion, rjetit për internet. Shtrirje më të mirë se konkurenti I cili është në treg. Por gjithë se si, treg shumë më pak, sepse në një moment të caktuar kohor qeveria ka marrë vendim, jo kjo qeveri, qeverit e kaluara, kanë marrë vendim që të ndalin se cilin investim të mundshëm që mund të riste vlerën e këti aseti strategjik. Dhe rruga për para tashmë është e qartë e thjeshtë. Në vend të punësimit, investim në shtrirjen e tregut edhe për shërbime tjera që mund t'i japë telekomi. Në vend të, themi, ndarjes së qarkullimit, apo ndaljes e shqitjes në mes të telekomit dhe Z-Mobile-it, shqitje vetëm për telekom. Në vend të qasjes si aset I cili duhet zhvlerësu për shqitblerje, qasje si aset nacional I cili mund zhvillohet. Dhe gjitha këto e në hapa thjesht dhe konkret. E vetëmja që duhet kryeministro vullnet politik mi u përqas telekomit të Kosovës si aset I cili mund zhvillohet e jo si aset I cili duhet zhvlerësohet. Ju faleminderit. Faleminderit, zoti Ahmet Isufi ka fjallën. Faleminderit, kryesues, I nderuar kryeministër, ministra, koleg deputet. Ne tani e kemi një interpelancë e cila është thirrë nga dy parti politike dhe me vetë faktin që është thirrë nga dy parti të tregon se ka pas garë se cila do t'ja marë më shumë hapsirë për debatë. E konsideroj se debat ka pas për 18 vjet sa I përket post telekomit të Kosovës. Gjatë këtyre viteve, në gjitha mandatet, është fol për keq menaxhim, është fol për futje duarve të politikës në post telekomin e Kosovës, madje edhe një aset I cili është konsideruar që do të ketë vlerën e dikun 1 miliardi tani kam rri deri te falimentimi që tregon se vërtet kjo ndërmarrje publike është shkatruar dhe I ka protagonistët e saj. Unë I kuptoj ata që nuk kanë pas qasje në qeverisje, që nuk I kanë fut duart në post telekomin e Kosovës, por nuk mund t'i kuptoj ata që kanë qenë drejt për drejt të involvuar në këto procese, dhe e kanë pru këtë gjendje të rënd në telekomin e Kosovës. Para se të kritikojmë, të piskasim e të
gjem sa ma shumë fajtor në të kaluarën, unë konsideroj se tani duhet ide dhe strategji që Post Telekomin e Kosovës e nxjerrin nga kriza që është. Nuk ka nevoj të zbulohet ujë nxehtë, si thonë, po duhet të shikohen modelet më të mira që i kanë bërë në vendet, sidomos ato në tranzicion, dhe të miret një model me specifikat që i ka Kosova, e të gjindet zgjidhja duhur. Vetëm një strategji me ide reale dhe me një përgjegjësi të lartë të ekspertizës që mund bëhet, mund ta nxjerr Telekomin nga kriza që është thelluar. Unë nuk po zgjas më shumë, por konsideroj se nëse nxjerret në një rezolutë në këtë parlament, duhet të jetë rezolutë e përbërë nga analiza e cila duhet të bëhet mbi gjendjen dhe idet mbi të cilat duhet dilet nga kjo gjendje. Faleminderit. Faleminderit, zoti Milajm Zeka ka fjalën. Garanta ta të regjisë flajt janë. Mas pari, rreth paraqitësve të rezolutës. Kjo rezolutë hiç nuk i ka shku vetëvendosjes edhe LDK-s. Vetëvendosjes, po, po doshtë me hardhë me neve me bo. Sepse me bo rezolutë me ata që e kanë vjedhë Post Telekomin e Kosovës, do me thonë mu bo bashkë me hajnat, po më duket pak e çuditshme. Tash që ka po flasë, kam ju kalzu. Po, ju ka herë vetë vendosja, po i shkelni do parimet, që kom ju kushtu shumë të ardhme në nëzgjedit lira. Ashtë një krytori komunës, se s'pja kalzu e amnen kushans, po flasë për Amiz Ladrovcin. Po, me boa i vakime, thot që kom u këthy Serbia këtu, e hajde bojmë bash koalicion, unë me ta nuk baj koalicion. I tham letë këthejet Serbia, po me ty nuk baj koalicion. Tani, para se me hynë tem, e kam minutat krejt edhe të PDK-së edhe ty nëse mi kanë folë krejt, do mja dhoj përgjigje Naser Rugoves, me i kalzu qëfar hipokriti e dalavergjie dhe magugu ashtë. Diogjeni ish kanë lodhë pe i grekve në Greqinë e Lashtë Antike, sa i heqë vetën si intelektuale, a kini po, thëtë unë jam, jam mërmenja që kur të fola i krejti në olin qesh me tas bardak të qojtë, si lonë vis me ngu në Naser Rugoven që ka po fletë. E Diogjeni Baciadem ish lodhë pe i grekve Pisa, si kur unë që shumë lodhë pe i Naser Rugoves. Edhe hinaj në kocë trasojtë. Edhe kur hyn atu shkon një grek i thot, a mu i bre Diogjen me të ndihmu dishka, thot, shumë bre më ndihmu në tiha, veç lëshomi rejzet e dilit. Jëmë lodhë bre prej njerëzve hipokrit, unë nështë ta foli në isen palidhje, nështë ta foli edhe banalisht, për zbaj pun banale. E, do bani pun banale dilni këtu, edhe menoni që ky popull i shkretë të qytetarët janë budall, janë ahmoka, janë ignorantë. Por na jemi në rendgenin e qytetarëve të Kosovës. Prandaj, leni hipokrizit, sepse unë e qka të flasë, mendoj që më dëgjojnë katër vojzat e mija. Dhe në qoftë se njëra prej qikave të mija më thotë, babë, ke përdor një shprehje palidhje, atëre unë e nali edhe nuk prej. Leni hipokrizit, leni marrinat, leni ata që i thojnë femdes, motra jem, e ta një thojnë, hajde shkojmë në atë pushimin ditur në dashme të shtinë punë. Leni këto marrina, tash po kaloj të Post Telekomi Kosovës. Që tu dojmë me dollë tash. Mas pori, kry krimineli i krejt hojnat edhe dalavergjit në Post Telekom të Kosovës i përbojnë PDK-ja, LDK-ja. Na nisma edhe OK-ja, halos nga ka ordërani, që tash e kina nisme vjellë, si që tash i nanë pushtetë. Ti për fatmirin si ke diçka urnë këtu dil fol dej në saba. Po kur ta bajke kjo civ nuk fol shëhit që kadria. Civ e miu, lejti ato lofe kadria e fatmiri. Mos fol pe i venit dil që ka dush për fatmirlimen fol.
t'lutem mos fol pej venit. Çka dush fol, hiç sprekna, veç a ki fakte. Si ki fakte kunder gruz tem dile fol këtu. Se le mo për fatmirlimin, s'jam I martu me fatmirlimin. Leni këto marina, pej veni me bo dërte vërte. Po kalojmë te posta, te bordi. Moni bre se lë dëkëja, ti si a ortë, unë s'pët foli për juve, djemë të ri që e në ortë. Po më kalzoni ju, kush është reja e nën krytorit lidhës demokratike të Kosovës me emrin Metije Jashari që ka qenë bërë të post-telekomit Kosovës? Ne, kush a me ide Gjokli, janë lidhës demokratike të Kosovës? Pse brektat bordet nuk thanë po vjedhet posta me ardhë, mi ju informu juve, qysh po mi informu njerëzit edhe me dollë të në foltore me thonë, mëre shkatrum postën. E tash, une po kaloj të gjona që I kum grit këtu para 8 muj ditë ve, për kry kriminelin e postës që ka fundos për Agron Mustafën. Agron Mustafa, I ndëruar I kryminister, apo s'ka shkua? Ua bre? O, e në gëmë bre qëton. Ky kryministri I jam, mundet me lyp raport për shefit policis, kur ka lyp truproje, 24 ora Agron Mustafën me rujt policia Kosovës, a din albin për çka e ka pos motivacionin, a di që ka dhonë arsytim, po donë me mvro djali I një familjes shajt në Kosovë, Po donë me mvro filoni, nuk po e kesë përdori në foltore emrin asoj familje të shajt, po ti pedin kush ashtë, e aj po donë me mvro e 24 urë. Ky agron mafia, ju të vetë vendosës për kalëzëj se ju halosin I hojna, e që kjo më bashkon me juve. Të pare në punë kër e ka bo që orë në post të lekon të Kosovës e ka largu vojzen e kry komandantit Adem Jashari. Shqipe Jashorin. E di pse? Sajo nuk ka pranu me vjedh bashk me Agron Mustafën. Une jam I vetëmi që në këtë foltore këmë bo publike kër jo në re me regjë John Bolajn. Krytori I bordit post telekomit Kosovës e ka re Agron Mustafën bledhje. E këmë bo publike që Agron Mustafa e ka re një femen në restoranin diçka po zihet. E la e dinin prezencën e kuj e ka re. Në prezencën e komandantit policistë Prishtines. Në rëmë e menë, jo me rë pamen e ruj metë se tranu është, këtu duhet krejtë senet mi morë pamen, për mi rujt metë në kry. Do me thonë, kë ka qenë Agron Mustafa, dhe kë është Agron Mustafa I cili, ku edhe 4, a mi jebë, kush mi jebë minutat? I kam minutat e okës. Kë Agron Mustafa, e ka fut 3G, 4G me antenat cilat fare nuk janë në të dimenzione, janë as nuk janë 3G, as 4G. Agron Mustafa ka bon kontrata fiktive me portale inexistente për me vjedh pare në gjep dvetin. Ka shku dhe ka shkru kontratat post telekomi Kosovës në përoborre të shtepive të katunarve të shkretë Ja kanë dhënë 300 euro, I kanë shkru kontratat 3.000 euro. Këta mafioz, e kanë bo post telekomin e Kosovës valen 900, si kur një lopë që mbohet prej një fshatari, po qumështin ja ka dhënë zëmë bojlit edhe ipkos. Qumështin ja ka dhënë zëmë bojlit edhe ipkos. Dhe krejt këto gjona, I ka kurorizu me një dam të jash zakonshëm, me një kancer publik, që I ka dhënë 2.8 milion euro portaleve edhe medjave, jo me I shërby interesit publik, po me I shërby infektimit interesit publik, me na hop dezinformata, me na I bon 900.000 foqet zeza, na I ka bon vola për mes portaleve edhe për mes medjave. Prandaj, ajo letra që e ledzoj Albulena Hajiu, ashtë si kur me ma pas vjedhë mu, si me pas shkruune, ashtë krejt letrë e sakt.
Këtu I kena ditë krejt, edhe po I dim krejt. Po, çka me I bo, aty në hetuzve të policis me orë 60.000 euro, që albule nesër mjëtek ta shpifin ty një akuz, ta qesin ty një aferë. Dhe me thonë, këtu ashtë ndërtu sistemi keq, ashtë ndërtu sistemi kriminal, dhe prandaj këtë sistem duhet të tarxojmë. Dhe në rrëzimin e këti sistemi duhet të na ndihmoj në mënyrë absolute kryeministri Kosovës, pasi që ka orën pushtet I ri, prapi besoj, nuk jam njëri që paragjykoj njerëzit, nuk di afera në cilat ashtë përzi qeveria aktuale në krye me Ramush Haradinin. Unë për veti nuk kam dokumente. Njërë hipotetike, dolëm ton faqezi, ton hojna, ton diligji. Njërë hipotetike. Prandaj, I ndëruari kryeminister, tu kisha lut, I kam tho dhe ministrit Lukaj, që ashtë ofër teje, vetëm ma jep të një mundësi, vetëm me mapru raportin qeveria prej që ka ardhë në fuqi si drejtori I volës Agron Mustafaj, so dorka e dreka ka hongër, so ultime I ka bo, në cilat hotele ka flajt, dhe qysh I ka sponsorizu mediat pa kur farë kriteresh, duke I shkel të gjitha regullat dhe e ka shkatru volën. Po e përfundoj fjallën time I ndëruari kryeminister. 40 milion fitim I ka post telekomi Kosovës në 2013. 40 milion. Këta thojnë në revidenca, që shto dardanë si di, së që njënë në këto gjuhën ekonomike. A? Si? Ja, Albinin se vesë. Dhe sot, e di ku jemi? Sot jemi në zero. Sot jena minus 20. Imaginoni. Dhe du të drejtohem me një fjallë sindikatës të valjes edhe të post telekomit Kosovës, edhe gjdo punëtori atje. Në qoftë se gjdo punëtori post telekomit Kosovës ka heshtë, edhe është duke heshtë për gjitha këto hajni, për gjitha këto keshë përdorime, në qëfar do ndërmorë republike, qoftë në post, qoftë në kek, qoftë në AKM, qoftë në radio-televizion të Kosovës, edhe ju jeni bashk fajtor të krimit. Sindikata e post telekomit Kosovës për turpin matë madhë kryeministër, për turpin matë madhë kryeministër të kësoj sindikate, Nuk e kanë gritë zonin kër u shkatru posta, për ata e ngrejnë zërin vetëm kër vje puna të gjepi edhe të rrugat të tyne. Prandaj torp le takin, se po të isha unë, kryeministri Kosovës, pa janë gjitë drynin së spofoli, si gjeva me morë vota atje në poste dhe në Feroninkel, unë ja këshan gjitë drynin. E di pse e këshan gjitë drynin? Sa ju shpi ku vidhët gjevë, janë gjithë fajtorë. Janë gjithë fajtorë, nuk mujna na me thonë që hajde se 3500 familje, qka 3500 familje? Kur t'hypin liftin e post telekomit Kosovës, gjdo punëtor atje ma kalëzën ka një hajnit postës, kur hypin lift. Kur vje puna me folë, s'folëm kërkush. E njëta situata është në aeroport ka qenë, e njëta situata në privatizim, e njëta situata në radio-televizion të Kosovës, në gjitha unë. Prandaj, kryeministër, e ke shansin historik në qoftë se banë ndryshime, qose I bjenë në kokë krimit, duke spastru në rotë por policin nga kriminel hetus, prokurorin nga prokuror kriminel të cilet ju ngrejnë akt akuza policve për 10 euro, në qoftë se I bjenë në kokë bordeve të cilet nuk shkarkojnë asni drejtore, Atere, kime metë në histori si njeri që thojnë vala të pakten bili këte ka bo. Falënderit shumë, deputet. Falënderit. A vëtën me folë, zoti kryeministër e ka fjallën? Lejën të në konstatimin e gjendjesh
jo të mirë, ose të keqë, ose të mrapsht, si e tha dhe Albini, ose dikush tjetër, për shkak të menaxhimit mrapsht. Nuk besoj që kemi dallime, as si grupe politike, as si deputet, nuk besoj që fatkeqësisht Telekomi bën përjashtim për plot praktikat tjera që ka ndohë që menaxhimi e kujdesi e qaqe nuk ka qenë në regull, ose e ka bumë, ose e mrapsht. Si me dalë nga kjo gjendje, po ashtu nuk do tjetë letë. Mirë po, mendoj që ekziston një vedije që është një aset I këtij veni, edhe mos për kur gjo tjetër, kemi edhe nderin tonë me I korrigju ato që I kanë shku gavim, ose mrapsht. Edhe unë e propozoj që ta përqjellim së bashku këtë gjendje atje, edhe parlamenti, edhe qeveria, edhe mekanizma tjerë, edhe jam thelli bindur që ka në Telekom njerëz mirë, me siguri, në gjithat kompani ka njerëz korrekt. Në fakt, unë kur kom bajt takim me ta, ka bu përshtypje korrekte menaxhmenti I postës. Dëjtori, ata kolegët ishin shumë të kujdeshëm, ata në dhanë një opcion që ishme e këthy postën fitim prurëse, më kujtohet ata më patën thënë, tha, me pas me në jepë do funksione post bankës, tha, pak e nuhën do banka private që ja marim në I produkt, tha, po na e këthejmë rentabilitetin, tha, dhe këthejmë fitim, dhe nuk ishë shumë e madhe, që thonë dejten. Pra, me një funksion, me një post bank, me që pensionit, me që do shërbime tjera, mujke më këthy gjendja në post. Edhe posta nuk është pak, është bukur aseti madhe, është publik, ka pronë, ka shërbime, fund-fundit është dhe interes I venit tonë, se me gjithat e qohet edhe porosia, edhe e porosi konsiderohet porosi e sigurt, përdej sa qohet për një mekanizmi që është I këtidhë si posta. Te Telekomi gjendja shumë aron. Në është bukur problem që shme dalë për I kësaj gjendje. Ne, ju edini, na kem që statutin e trepqës këto në parlament, edhe I kom një plët njerës të I thonë, I kesë, zvynë, me në shqyrtone, po mos e qonin pa kufija aprovimin, kryne. Unë mendoj që edhe për, pse se kine parasysh, na ka njerë të përshkak debatit në branqëm, po I lojmë temat në pa kufi. Ju kësha lutë, mos e qonin pa kufi, statu në trepë, sa ma shpejt që mu I hynë në nënditës, urnoni që ka defekt për mirësani po kryne. Arsyja pse po flasë për postën, shumë një variant I shkon me bankrëtu, për I me bankrëtu, po një mëramje, një vendimit qaktum, edhe me inalë këjtë obligimet që I ka, nuk po flasë për postën, për Telekomin, se mos t'i përzim. Edhe në aty me I hupë këjtë obligimet që I kem, ndaj kontraktuzve, ndaj ati, ndaj ti, ndaj këti, edhe të neshëmër me fillu një kompanije re, pa që të obligime, ku I lenë me gjishtë angoj platë. Që nuk kanë qenë ashtë dashamirës, ashtë korrekt, mirë po është zorë me e bokte për shumë arsyna. Shemë nëse e merë veshaj që po do ti me bokstu, a I shpejt ti bloko gjërë logaritë, ose ta bëna I padi, ose ta kryon, është zorë me e bokë si veprim. Rasti I trepqës ka qenë shumë I mirë, se parlamenti ka marrë një vendim, dhe parlamenti e kanë gjerë trepqën prej obligime para prake, ka kryu kompani tre, Mi po dhe kjo kompani e re, edhe njerë po e përsërish, o mirë mjanis me statut 3. Për ndryshe, e vënojnë vetën e lodhim edhe mbetët trepqa për diskutime edhe në tavolina tjera, nëse na se aktivizojnë vetën. Edhe për Telekomin, unë ju siguroj se ushtru pytja e u thanë shumë, a fëtoni me rëgju dhe në fund e mi ble prap ju, a fëtoni me, jo, në, që ka pëdunë në këtë rast është, e nxjerë një drejtë Kosovës. Po këtë drejtë Kosovës nuk mujme e këthyjnë para 10 vjetë, nuk po gjojmë njëra që shme këthyjnë se nëse dikush e ka formulën pëse jo. Po po dojmë një drejtë Kosovës me nëzirë, nën kuptanë, po me rikëthy kompanin në parametra që të pakten nuk frikohet dikush me investu në këtë kompani, një investitor potencial, që thomë drejten nuk e di kush mundot me konë interesumë, Kërë kam qenë në Vjena, Vërum, në Sofje, këndët që e kom pa, publikisht I kom thirë. Në jem dalë në foltore, e kom një fjallim të postum, kom thonë që kemi mundësi për investime, edhe në Minjera dhe në Telekom, nëse keni dëgju, nëse kini, nëse ka ide, nëse ka projekte serioze, është mirë më në njëftu si qeveri, është mirë më I thirë, është mirë më ardhë. Pse,
vazhdimin pa kufi I kësaj gjendje nuk e ndihmon dalje nga kjo gjendje. Pra duhet, po thonë një periudhë kohore më të shkurtë të marrim do vendime së bashku, po nëse e luajmë bukur gjatë vështirë se do të kemi rezultate që kishim mujtë me tregu se kemë bërë diçka. Pra vetë ti do të arpranojmë dështimin nëse vonohem. Pra është pyetja unë po flas një deri në 3 muaj me pas rezultat. Ndryshe e pranojmë që kemë dështuar së bashku. Mbali. Faleminderit. Faleminderit. Gjevahira deshteti, jo, a? Atëherë fjallin e ka zonja Nagovci. Faleminderit, kryesues. Sot është e qartë tashmë se ndërmarrjet publike si Telekomi e Posta e Kosovës ka vite që po shihen vetëm si mundësi për të marrë përfitime financiare dhe shërbime, gjithsesi si mundësi për të pasur keqpërdorime prej atyre që vazhdimisht e kam parë një ndërmarrje të tillë si ndërmarrje ku përfitojnë vetëm grupet të ngushta të interesit. Dhe aty ka ndodhur keqpërdorime prej atyre më të voglave deri te krime të rënda, pa u afruar asnjëherë një mbështetje nga qeveria e Kosovës, e cila është edhe aksionare e saj. Në vend të saj, përpjekjet kanë qenë të vazhdueshme për të privatizuar atë, e ashtu siç po shihet tashmë, kur këto përpjekje kanë dështuar, ka përpjekje për ta falimentuar. Është e qartë tashmë, u fal edhe më herët, se janë disa faktorë që kanë shkaktuar një gjendje të tanishme, gjithsesi gjendjen e krizës në Telekomin e Kosovës. Duke qenë se Telekomi i Kosovës ka pasur gjithmonë, do të thonë edhe në të kaluarën, edhe gjatë ditëve të sotme akoma kuadro shumë të përgatitura profesionalisht, jo vetëm të inxhinierëve, por edhe të ekonomistëve dhe të juristëve, atëherë në kushte normale, në një vend ku mbi zotëron rendi e ligjit, me të drejtë do të shtrohej pyetja se si është mundur që Telekomi i Kosovës të bjerë në një krizë, duke pasur parasysh kuadrin e saj të brendshëm të përgatitur mirë profesionalisht, teknologjinë shumë të avancuar dhe veprimtarinë më profitabile në tregun botëror të komunikimeve. Por në vendet si Kosova, ashtu si e krijuan gjatë këtyre viteve, apo thënë më mirë se si e degraduan, përgjigja është e thjeshtë. Kuadrat e brendshme të Telekomit të Kosovës janë marginalizuar, madje janë eliminuar nga postet vendimarse, janë larguar krejtësisht dhe jo pak raste ka pasur të përsekutimit për shkak të qëndrimeve të tyre profesionale dhe konsensuente në ruajtjen e të mirës në kësaj ndërmarje. Dhe në vend të tyre, grupet politike, pra grupet caktuara të individve në nivele të larta të pushtetit, për realizimin e interesave të tyre personale, financiare, sollën menaxher nga jashtë, të dëgjushëm, të korruptushëm, që me veprimet e tyre dhe shpeshherë dhe nga mosdia, kanë nënshkruar kontrata shumë të dëmshme, ashtu si që përmend veçanërisht kontratën me Dardafonin, Gjithsesh dhe Mobile. Pra, fatkeqësisht, menaxhimi dopt i kontrolluar nga politika, gjithsesi nga këto grupe të ngushta të interesit, e solli Telekomin e Kosovës në gjendjen në të cilën jemi sot. Edhe pse kudo në botë kompanitë e telekomunikacionit janë shumë fitimprurëse, në Kosovë po ndodhet kundërta. Sot është në një gjendje të tillë sa Telekomi i Kosovës nuk mund të mbulojë as shpenzimet e veta rrjedhëse. Dhe kjo po ndodh sepse vazhdimisht fitimet po i plaçkiten përmes mekanizmave nga më të ndryshmit. Ashtu siç është tashmë e qartë, Telekomi të Kosovës i plaçkiten nëpërmes të operatorit Z-Mobile së paku 30% të hyrave. U përmend edhe në letrën që e lexoi zonja Agjiu se e gjithë kjo filloi me një shpallje publike të bërë me 30 mars 2007 nga vetë ana e Postës dhe Telekomit të Kosovës, e quajtur mundësi atraktive për operatorët mobil dhe virtual, ku ndër të tjera shpallej se janë të interesuar të ngrisin konkurencën përmes ofertës së shërbimit në tregun e telefonisë mobile. Kjo tregon se sa shumë është degraduar ky institucion, sepse si ka mundësi që një kompani, qoftë ajo publike apo private, të bëjë një thirrje publike që t'ia rris konkurencën vetës. Dhe pikërisht këtu do duhet nisur hetimi i krimit, nga vetë bordi dhe menaxhmenti i atëhershëm, të cilët bën krim duke lejuar përdorimin e infrastrukturës së saj nga dikush tjetër
nën maskën e një operatori virtual për t'i ofruar të njëjtat shërbime që i ofronte vet PTK-ja. Ky rast i pashembull besojmë se nuk ka ndodhur gjëkundi tjetër. Dhe ashtu si kurse u përmend në letrën të cilën e lexoi zonja Haxhiu, do më thonë ku paraqiten gjithë detajet e këtij krimi të organizuar, ku kishin pjesëmarrës aktive pasiv, persona që me veprimet ose mos veprimet e tyre mundësuan që cilë kjo kompani publike në gjendje në të cilën po e shohim tani, është e qartë situata dhe se si ka nisur e gjithë ky krimi organizuar. Letra e profesor Ismet Hamiti duhet sjell në vëmendje që letra pra që u lexua këtu është drejtuar prokurorit të shtetit me 22 dhjetor të vitit 2016. Në atë letër, profesor Hamiti drejtoi institucioneve të vendit, gjithsesi prokurorit të shtetit që të ndërmerrnin kreçka është e nevojshme që të ndërpritet plaçkitja pasurisë publike për masave të mëdha dhe që grupi kriminal që ideoi dhe zbatoi kontratën me Z-Mobile të sillet para drejtësisë. Për më shumë, një letër e dytë ju drejtua prokurorit të shtetit pas një viti, saksisht me 22/2017, ku ai rikërkonte hetimin e krimit. Për më keq, prokuria zgjodhi të mirë jo me tërë krimin dhe keqbërësit, por vetëm me një hallk të tij, duke mashtruar kështu opinionin dhe duke i nxjerrur ata të pafajshëm me qëllim që të amnistohen të gjithë keqbërësit e vërtetë. Pra, dëmi që po i shkaktohet, vazhdon të i shkaktohet interesit publik dhe qytetarëve të këtij vendi është kolosal. Andaj dhe kjo gjendje duhet përfunduar sa më parë. Urgjentisht duhet të krijohet një grup i menaxhimit të krizës që do të mund ta nxjerrë të ndërmarrin nga kjo gjendje aktuale në cilën është tani. Gjithsesi, se prokuroria e shtetit duhet të shkëpus kontratën për operatorin virtual Z-Mobile dhe tërë këtë skemë të paraqitjes, gjithsesi të plaçkitjes së Telekomit. Ju faleminderit. Faleminderit. Fjalën e ka deputeti Visari Meri. Faleminderit kryesues, nënkryetari i kuvendit, nderuar deputet, nderuar qytetarë të Republikës së Kosovës. Në këtë diskutim për Telekomin edhe gjendjen e Telekom, natyrisht se nuk ka se si të mos diskutojmë edhe për atë paradigmë ekonomike të cilën e kemi ndjekur deri tash si Republikë e Kosovës, po edhe qebesa parashpallës pavarësisë, që mendoj që është arsyeja kryesore pse sot jemi në këtë gjendje në Telekom, sepse nuk jemi vetëm Telekom, po jemi gati se në secilën ndërmarrje publike e qebesa në ekonominë përgjithësi. Dhe mendoj që kjo paradigmë ekonomike është mund të përmblidhet edhe të shpjegohet thjesht nga një fjali e cila thotë që pasuria është barë. Pra, në Republikën e Kosovës, edhe prej shpallës pavarësisë fatkeqësisht, po edhe para shpallës së pavarësisë, disi tëraj kapacitet ekonomik që e kemi pasur, një pjesë e cilit nuk ka qenë në gjendjen më të mirë pas luftës, një pjesë ka qenë kogja e shkatruar, po sidoqoftë me politikat institucionale, fillimisht të unmikut e pastaj edhe të qeverisë së Republikës Kosovës, një farë mënyre pasuria është logaritur si bar. Dhe duke u logaritur si bar, natyrisht që mjetet e mekanizmat që janë propozuar kanë pasur për qëllim mes tjerash edhe ta heqin qafë këtë pasuri, sepse e kanë konsideruar si bar. Mirë, po jo vetëm bar. Nëse e analizojmë trajtimin që ja kemi bërë pasurisë publike, përgjithsisht nga secila qeveri, shihet që në fakt ajo është parë si e dy natyrave të ndryshme. Pra njërën anë është parë si plaçkë, si plaçkë i janë marë pjesët më të mira dhe më të vlefshme, ato që kanë mund të mirën shpejt e shpejt, dhe pastaj pjesa e mbetur është trajtuar si barë. Dhe këtu të thësha që në këtë kuptim pasurinë e kemi trajtuar si shtetë, si kur të kishim qenë kusarë të cilët i e gjenë një pasurijë, se vjedhë një pasurijë të madhe dhe ja marin matë mirat atë që është e transportushme, pjesën tjetër e lënë aty, sepse naturishtë nuk mund të abartin dhe u shkakton më shumë probleme gjatë bartjes se sa që duhet të siltim ndo një dobi ajo pjesë e mbetër. Dhe në këtë drejtim, duke e parë edhe si barë edhe si plaçkë, pra përveç korupcionit e kemi pasur edhe një qasje të gabuar, që po e shoh edhe sot në deklarimet e qeverisë kafshi Telekomit Republikës së Kosovës. Pra kemi qenë të përqendruar të mirëmbajtja e status quo-s e jo të zhvillimi e përparimi i kapaciteteve ekonomike. Dhe në këtë drejtim privatizimi është parë si mjeti më i dobishëm dhe efektiv i heqjes qafe të barës, të cilën fillimisht e filluam pra me ndërmarrje shoqërore, pastaj u vazhdua dhe me ndërmarrje publike dhe sot edhe këtu e pashë edhe nga paraqitjet e kryeministrit që
sa herë që flitet për telekomin të azëm, propozohet që privatizimi do tjetë zgjidhja. Dhe kjo, si që përmendje dhe deputeti Sejdiu, më herët, edhe nëse e masim në aspektin e historiku dvonë të Republikës Kosovës, po që besa dhe nëse shtrim analizën krahasuese edhe me vendet tjera të botës, po edhe të Evropës, për shembull me vendet e Evropës lindore, shet që në fakt privatizimi nuk është zgjidhje karshi korupcionit e hajnis, në vend se ta ndalë korupcionin, privatizimi në shumë raste e përshpejton atë se që thotë edhe profesori Joseph Stiglitz. Po, të kthehemi te telekomi. U ravjezuan këto tri problemet madhore që i ka telekomi sot në Kosovë e që kanë secila prej tyre një historik në mënyrën se si e trajtuara. Për mendimin tim, problemi më i madh që i ka telekomi është që i është ngushtuar tregu. Pra problemi i parë, më i madh është që është cungu dhe ngushtuar tregu. Dhe kjo është bërë përmes Z-Mobile-it, i cili i përdor resurset edhe kapacitetet e telekomit ndërkohë që atë pra i shëndron në profit për vete dhe ja merë tregun dhe konsumatorët valës dhe dyta natyrisht IPK-ja, e cila po ashtu me kalimin e kohës i ka marrë një pjesë të tregut të telekomit. Dhe tash dikush mund të thotë po nejse kjo është me gjitha të për brenda regullave të konkurencës dhe çfarë ka IPK-ja këtu. Po unë mendoj që me gjitha të kjo nuk ka qenë krejt e pafajshme. Po ta shohësh sekuencimin e gjërave shet që për shembull te IPK-ja nga njëherë vendimet që janë marrë nga qeveria ose nga qeveritë e kaluara dhe që janë bartë pastaj në vendimet të PTK-s i kanë shku më shumë për shtati IPK-s edhe shtrirjes rjetit e tregut të IPK-s se sa që i kanë konvenuar në çfarëdo mënyre telekomit. Për shembull, ju kujtohet që Arkepi i ka dhënë më parë licencë për ushtrimin e ose zbatimin e teknologjisë 3G dhe pastaj 4G IPK-s se sa që i ka dhënë Valës. Dhe kjo është thënë në arsyetimin që Vala nuk është e gatshme dhe IPK-ja është e gatshme, rrjedhimisht ne duhet të hapim tregun dhe brezin frekuencor për shërbimet 3G dhe 4G dhe rrjedhimisht IPK-ja ka filluar para në mënyrë që ata ta marrë primatin në treg. Dhe sot e kësaj dite ne e shohim që në fakt IPK-ja në këtë drejtim fatkeqësisht shërbimet 3G dhe 4G i ka shumë më të mira se sa Vala. Po pse ndodh kjo që Vala nuk ka pasur shërbimet më të mira? Prapë të nuk është çështje e mosdijes, po është e ndaljes në mënyrë absurde dhe absolute të investimeve në përmirësimin e teknologjisë të valës që kanë ndodhur në vitin 2010 me dekret qeveritar, pra me urdhër të ministrit atëhershëm financave dhe të ekonomisë Ahmet Çalës, gjithnjë për ta privatizuar valën. Dhe kështu valës i është ndalë rita në mënyrë të drejtë për drejtë nga qeverisja, ndërkohë që kjo i ka krijuar hapësirë shumë të madhe pastaj IPK-s për tu zgjeruar. E dyta është që valës janë cunguar mundësitë dhe cungimi mundësive vjen drejt për së drejti prej vendimeve të qeverive. Më thënë njërën anë, ndalja, pra po e them, e investimeve në valë që ja ka cunguar mundësitë dhe e dyta, marja e dividendës së përçdo veçme në miliona euro të cilat kanë qenë para që kanë mundur lehtë të përdoren dhe për investime dhe përmirësimin e rjetit e të shërbimeve që i jep Vala. Dhe treta është që në të njëjtën kohë i janë ngritur edhe shpenzimet, kryesisht përmes punësimit, përmes pagave, zgjerimit të rjetit të punëtorëve kështu me radhë. Dhe kjo është edhe paradoksi i cili tregon që në fakt Vala nuk është ose menaxhimi i deritashëm i Valës nuk ka nga mosdia siç mund të pretendohet nganjëherë, sepse shpesh thuhet që ne nuk dimë të qeverisim ndërmarrje publike, rrjedhimisht duhet privatizuar ato. Po të shohësh të trija dhe mënyra që shëmbo këtu tregon që ka njerëz që kanë ditë shumë mirë, po kanë ditë për të keq. Edhe kanë kuptuar saktësisht se si mund të dëmtohet një ndërmarrje dhe i kanë marrë të gjitha masat për të dëmtuar qëllimshëm një ndërmarrje publike siç është Vala. Pra këtu problemi ka qenë që synimi karshi telekomit Kosovës ka qenë për ta shkatëruar atë e jo për ta zhvilluar atë. Po të donin të njëjtit njerëz kishin mund, po ta kishin qëllimin e mirë, kishin mund që ta menaxhonin shumë mirë dhe të arrisnin vlerën edhe ta konsolidonin e zhvillonin ndërmarrjen. Dhe tash ne po diskutojmë një situatë jashtëzakonisht të rëndë, sepse e kemi para vetës një telekom i cili edhe përmes letrave që janë dërguar është gati falimentimit. Dhe prapë kemi anë një situatë ku që për 18 vite ose 19 vite në Kosovë vazhdimisht diskutojmë se si të shpëtojmë e asnjëherë se si të zhvillohemi. Dhe tash me Valën pak a shumë kemi të njëjtën logjikë. Këtu propozimet që i pash edhe në rezolut e që janë natyrisht edhe të pranueshme edhe shumë të mira, mendoj që duhet të analizojmë edhe nga një perspektivë tjetër. Deri tash unë pash diskutime të cilat kërkojnë që të ndalet e keqja. Pak a shumë për e përmbledhë kështu.
Pra të gjitha ato propozimet e deri tashme tregojnë që duhet të ndalë të keqja në Telekom. Gjë që jëmë plëtsisht dakord, duhet të ndalë të keqja. Mirë po, ndalja e keqës, edhe pse domosdoshme, është e pamjaftueshme. Dhe mendoj që më shumë se në Telekom, kurkum nuk është kjo e vërtet. Duhet të ndalë të keqen, korupcionin, bipunësimin dhe gjitha këto. Mirë po kjo, me gjitha të, mund të rezultoj tjetë e pamjaftueshme për të zhvilluar Valën dhe Telekomin nëse nuk ka plan për zhvillim. Prandaj që në të njëjtën kohë, duke menduar se si ta ndalim të keqen, duhet ta mendojmë se si ta zhvillojmë valën tutje. Përndryshe do ta ndalim të keqen dhe prapë do ta kemi një valë në të cilën më nuk po vjedhet, po e cila e ka të pamundur të zhvillohet. Dhe mendoj që kjo i sjell një dobi të vogël a ekonomisë dhe Telekomit në Republikën e Kosovës, po jo atë që do duhet ta kishim. Njëri prej propozimeve të zhvillimit të Telekomit ishte ai që u dha nga Dardan Sejdiu, në të cilin duhet të ndryshohet. Faleminderit, një minutë që të përfundoj Visari. Visar, s'keni më kohë, po që të përfundosh fjalën. Regjia, një minutë. Që të ristrukturohet pronësia përmbi valën në mënyrë që ta kemi një mundësi e cila i ikë njërën anë kësoj stihisë privatizimit, po në anën tjetër e bën një hap tutje drejt ndarjes së menaxhimit të drejt për drejt nga qeverit dhe institucionet publike të cilat nuk po munden dalin nga kjo vorbulla e korupcionit edhe kesh përdorimit të ndërmarrjes publike për qëllime elektorale. Dhe kjo mundësi e artë është natyrisht fundi sovran përgjegjësie të cilit do ta kishte që përveç pronësisë përmbi asetet strategjike të Republikës së Kosovës, përgjegjësi kryesore dhe ekskluzive do ta kishte rritjen e vlerës tyre edhe zhvillimin e tyre. Dhe mendoj që kjo është rruga përpara veçanërisht me Telekomin, po jo vetëm me Telekomin, edhe me Trepçën, edhe me energjetikën, edhe me ndërmarrjet tjera strategjike të Republikës së Kosovës. Faleminderit. Radhën e ka deputeti Rasim Selmanaj. Faleminderit. I ndëruar kryesues, i ndëruar kryeministër, të ndëruar ministra, të ndëruar kolegë deputet. U tha e u përsërit se marrëveshjet e natyrës jo transparente dhe të dyshimta e kanë sjellë Postën dhe Telekomin e Kosovës në prag të falimentimit, duke i krijuar borxhe të mëdha kompanisë pa kurfarë arsye të natyrës biznesore. Por të ndëruar deputet, sot kjo kompani nuk duhet trajtuar vetëm si biznes, apo vetëm të mielet nga buxheti, por duhet trajtuar edhe si aset strategjik, jo vetëm i zhvillimi dhe rritjes së mirëqenies, por edhe si çështje e sigurisë nacionale. Trajtimi serioz i kësaj problematike do të ishte një veprim i duhur në mbrojtjen edhe të kompanive tjera publike si Keku e Trepça. Pa dashur me u përsërit, se une këtu e kom një fjallë pak ma gjatë, në fund dëshiroj të them se këndjelja e kësaj kompanie është një test serioz, jo veç për politikën, por edhe për segmentet tjera të shtetit ligjor. Faleminderit. Faleminderit. Ja jap fjalën deputetit Armen Zemaj. Zotri nënkryetar i kuvendit. Faleminderit. Me të thënë drejtën, biseda jonë rreth kësaj interpelance më shumë i përshtatet interpelancës paraprake se sa gjendjes aktuale të Telekomit në Republikën e Kosovës, sepse i tërë diskutimi më shumë është i vrojtuar në atë që ka ndodhur në të kaluarën me të drejtë, e potencuar mënyrë të saktë që këtu kemi të bëjmë me një krim të organizuar. Në interpelancën paraprake ne biseduam rreth korrupsionit edhe politikë edhe krimit të organizuar në Republikën e Kosovës. Dhe tash këtu po përkthehet që veç po dëshmohet ajo që ka e thamë paraprakisht, që individ, struktura politike, pa dallim, si që duket, të shtytur, të ndikuar për interesa personale, e kanë quar para një falementimi total Telekomin e Kosovës. Dhe kjo po ndodhë, sigurisht që do të ndodhë dhe me Postën e Kosovës. Nga një raport i cili është dërguar deputetve, ku kërkohet një lloj ndihme, sigurisht kanë dashur me paraprije gjitha aty në të këqija që kanë ndodhur në keq menaxhim, në keq përdorim që konsiderohet para publike.
Nëse në Kosovën tonë në vitin 2009-2013 janë dorëzuar 410 milion euro dividend dhe tash jemi me 60 milion euro borx, kjo nuk don koment. Kjo është më tepër se sa krim. Dhe nëse ne theksojmë këtu apo tentojmë që thojmë nuk do të merremi me të kaluarën, por do të shikojmë të ardhmen, sigurisht kjo është vetëm është inkurajim edhe më i madh për ata që e kanë keqpërdorur gjithë këtë para, këtë treg ta quaj edhe këtë zhvillim të Republikës së Kosovës, nën kuptohet përmes këtij aseti shumë të vlefshëm, i cili nga gjithë ata emra që u potencuan, asnjëri nuk është para përgjegjësisë penale. Por ata emra në publik i kanë disa padron, ashtu siç e dëgjojmë. Unë kur nuk e kom dëgjuar ata që kanë ndonjë fuqi, edhe që përmenden me ndonjë fuqi të caktuar. Se di hoxha thojnë e ka azem sylën, ky tjetri ki qina që arta ashtojnë e ka ramushin, ai tjetri thonë e ka kadrin, nuk përmenden ata, përmenden lidert. Nëse këta dëshirojnë të atelerojnë emrin e tyre, dhe ata të fshihen me këto këshpërrime prapa tyre, atëherë është diçka tjetër, por është perceptimi publik edhe opinioni publik ndaj asaj që ndëgjohet çdo ditë. Unë nuk e kisha ndëgjuar më parë, as cilës parti janë, as cilës subjekt, ndoshta edhe për shkak edhe të profilit edhe të angazhimit politik edhe ati profesional. Andaj, kolegët e mi, sidomos të atë profesionit, i potencuan disa masa, për mendimin tim, unë këto masa nuk isha pa evidentim të pasoja dhe pa përcaktim të kësaj përgjësie, sepse bordi e ka deklarua para disa dite, ka raportua ato që e kem dëgju para qeverisë që PTK është në krizë të madhe financiare, edhe cila rrezikon të falimentoj për këta 12 muaj të ardhshëm. Dhe kërkesa tash që ne të krijojmë fond nga taksat e qytetarëve të shpëtojmë këta njerëz të korruptuar, këta njerëz të mbi ngarkuar me këto punësime nga njëri te tjetri, sepse derisa ne po flasim, personalisht mu këto po më vijnë informacione se si këta i shkembejnë punëtorët. Do më thonë, këta individ i shkembejnë punëtorët pe postës në telekom, pe telekomit në postë, duke i rahatu individ, struktura, familjar, etjer, etjer, pa asë njerë si shmeri financiare, asë bugjetore, vetëm për ngarkes. Dhe dërgojnë edhe raportet e mbranshme të auditimit, ku vetëm dy shembuj për i potencaj. Një tiner, i një printeri është faturuar 300 euro. Ministri Zhvillimit Ekonomik sigurisht duhet i ketë këto përpara. Veturat zyrtare mirëmbajtja e tyre është faturuar 13.000 euro. Mendova mos është si ndonjë xhep i blinduar që bart holla, por ishte fjala për veturat të thjeshta. Raportet e auditorit të brendshëm që i ka bo edhe në post, edhe në telekom. Andaj, minister, kryeminister, mbi të gjitha, mendoj që nuk e kemi luksin për t'imbuluar këto krime. As si kuvend, as si individ, as nuk e kem luksi mi mbrojt individ, pa më varsisht kush mund t'jen apo ku i takuen. Unë ndëgjova me vëmendje kur në fjalin tuaj e potencuar disa herë që kemi kërkuar. Kemi kërkuar, unë besoj që kjo duhet të dalloj të berit veprim dhe nga kërkesa për të marrë masa. Sigurisht, kjo në nënkupton, po du me besu që nënkupton që ju do të kërkon një logari të shpejt nga këto kërkesat se ku kanë arrit menajmenti apo bordi që të shohim në këtë rënje drastike, qoftë të hyrave, edhe qoftë të rritjes e punësimeve, pa ndonjë arsyeshmëri, pa dashur mos me prek pjesën e ndershme të njerëzve që punojnë me vitet e tëra dhe kontribuojnë si mas detyres zyrtare. Pjesa tjetër që thuhet për të mbrojtur edhe të drejtat e punëtorve, edhe kjo pjesë këtu në sindikatav, në më thonë, kryetarit e sindikatës ju kishë rritë rroga për 3 grada. Normal që edhe ai nuk merret shumë me të drejtat qoftë e punëtorve apo me këto shkelje ligjore, dhe kjo duket që është vetëm një riciklim i tekqijav, mbi të gjitha duke dëmtuar pronën publike e në tërsi. Dhe kjo luft për monopol dhe të ndërmani ishte edhe pista kryesore e hetimeve në rastin e vrasjes Elvis Pistës. Dhe besoj që ndërgjegja dikuj duhet i vret edhe për këtë aspekt, e cila ka kaluar tash në heshtje, dhe si shduket, nuk tentohet të shkohet më tutje, sepse
dihet edhe ku do të përfundoj, si duket edhe si hetim edhe si zbulim I këtij krimi makabër. Andaj, besoj që edhe Komisioni për Zhvillim Ekonomik, por edhe qeveria, si aksionar, duhet jo vetëm të ndërmarë masa konkrete, por duke u marrë me të kaluarën, sidomos duhet e lehtëson të ardhmen. Ajo që kanë dëgjuam dhe që është pjesë e marrëveshjeve, tash thuhet që për 8 vjet me radhë, Z-Mobile nuk do t'i paguaj asnjë cent Telekomit Kosovës për gjithë segmentin e klientëve që përdor, qoftë me shërbime telefonike, qoftë me internetin 3G, 4G e tjerë. Dhe kjo e dëmton mas të madhe edhe në përqindje të hyra, por edhe në zhvlefcimin e këtij aseti publik shumë të vlefshëm që potencuan me të drejtë edhe kolege të tjerë. Unë me shpresën e madhe po përfundoj që besimi është I vogël që mund të kemi ndonjë rezultat konkret, sepse nga gjitha ta emra klientel që u përmenden, si që duket, në Kosovën tonë është e pa mundshme që të ekzistojë një vullnet I fuqishëm politik për të ndaluar këtë fenomen I cili nuk po jap rezultate konkrete luftën kundër krimit edhe të korrupsionit në vend. Faleminderit shumë. Faleminderit. Urdhëro kryeministër. Kryeministri ka fjalën. Për të tjetër, gjendja nuk është e mirë në Telekom edhe vështirësit janë edhe në poshtë. Nuk po hum që jale anqa, se ka dhe janë a I merit gjendje shkeqe në... Me gjithë atë e kë zveqa është që pak ditë ke qina, edhe trejën punësu për I ti, nuk e dija ka jep nëjtë ndër hala, po është, nuk I kam rrisë e si ka ra, pra ju kësha lutë që ta kuptojmë që ta dhim. Unë e shë, për shembul, zëti Zemaj, njëna për kontrata me Telekomin është e datës 24 maj 2017. Arshujem që po që kjo është se gjendja është bardë pej vitin vetë, edhe po ashtu disha ministra që kanë ndërlidhur me këtë kompani, për shembul, jo të ndërlidhur se kanë pas punë direkt, po i transportit, I finansave, e tjetër dhe Komision Ndërministrore. Une sigur nuk kom bona I hullumtim me pa kusa meritor për keq, edhe nuk du me hinë ato se s'mu e bëj. Nëse dikush duhet me e bo, jënë do tjerë, e ta e kanë emin prokurora, ku dion. Kur po thamune që s'du me u këthy mrapa, nuk është une s'po du me dit që ka ndodhë këjtë Kosova, po une e kom zarë, njëjtë në kohë edhe me u këthy mrapa, edhe me gjithë një gjendje sot, po edhe me këqyrë që po bojmë. Une sugjerimi jam është, Ne të gjithë, ma si pajtojmë që nuk është gjendja e mirë, nështë të jepim këtë qëto vlerësime konkrete, si të nxjerim këtë kompani në dritë të qujnë, ose në sukses. Unë e qeka me qëllim shembullin e Trepqës, që e dini na kemë pasto debat në parlament njerë, edhe aj debat ka shku gati në kundërshtijeni në ate, me gjithë atër kemi rezultu me një liqë, edhe sot mund të nuk, sot Trepqa mund të konstatohet ose të konsiderohet që një nisje e re. Nëse ka mundësi me gjithë një formulë që me nisë këtë kompani në konë vetë, a jemi të interesumë, besoni, edhe nuk po e thamë kështo për kur farë, e që nuk është letë, pra, në qire ndo variantë që të shkojmë, këj parlament dhe Kosovo do të mi marë dë rëzice, pra, për operimin, për veprimin me kompaninë tonë, me Telekomin. Sa e për këtë postës, mendoj që me pak vullnet të mirë kishim mujtë me këtë në kompani profitabilis edhe shumë atë I matë vogla, ata I kanë kërku vështë shërbimet e postbankës, me sa kom të gjupi t'yne. Nëse në të ardhën kjo kompani lehet në stihi I kështu, sigur të kemi jo vështë falimentim, po do të kemi probleme me blokim gjëllogarive, me blokim tasheteve, do të humbim, jo vështë në financa, si Kosovë, po mund të humbim edhe në patunë shmeri, në drejta tjera, në prona tjera, që shkonë mirë me ndohë Kosovë, sështu. Faleminderit, deputeti Bekim Haxhiu ka fjalën. Faleminderit, I nderuar ndërkryetar,
I ndëruar kryeministër, të ndëruar kolegë deputet, do përpiqem të jem I shkurt, por më tepër të përqoj nështa ato që mënoj që është pikpami ose sëndim, ka duhet të shkojnë këto ndërmarje në tarmen, ose që ne si parlament, në atë që s'kemi arritur të bëjmë disa herën këtu në kuvend, që tani pas disa viteve pasi kam qenë pjesë e parlamentit dhe në listaturën, kur këto është diskutuar për privatizimin e valës, ka qenë një dy përpjekje për privatizimin e valës, herën e parë është mënduar që vala do të shitet prej 600 deri në 800 milion, herën e dytë oferta ka qenë prej 250 deri në 300 milion, oferta që ne si kuvendi kemi rëzuar, dhe tani mund të themi lirisht se nëse shqyqojmë vite prapa, nëse ne ose herën e parë 600 deri 800 milion të këshumë investu në zhvillimin ekonomik, disa për tyne të këshumë investu në trepqë, sot dë ndryshon të situata se I për këtë zhvillimit ekonomik. Kemi vendosë si parlament, nuk jemi pa përgjësi, edhe ne si deputet, prandaj kjo është një përgjësi ose një vendimarje përgjëshme. Po është të vërtet që në fazën e privatizimit, kur ka filluar I valës, ka pas një vendim të Ministrit Financave që të mësë vazhdohet me investime në valë. Edhe atëherë kritika opozitës ka qenë sepse po investohet në diska që është në prak të privatizimit. Pra ndaj e arsyshme ka qenë që në procesin e privatizimit, deresa të vju mësë investohet, por që pasaj ato investimet vazhdojnë më vonë. Janë humbër hapat mëdhaj në ndërmarrjen publike telekomit edhe të valës, e shpresoj të mos humbim këta hapa tani tek edhe tek posta, sepse posta mund të mbijetoj edhe mund të jetë profitabile. Në momentet të caktuara, mendoj që tani duhet qeveria Kosovës të mbështes postën për themelimin e postbankës. Ju e dini që shumë vende të zhvilluara edhe shumë kompani postare kanë postbankën. Nuk ka punëtor as telekomit, as dëvaldes, as postës, po thuqe që nuk është në kredi. Pse këta punëtor të këtyre kompanive të futen në kredi në bankat profitabile që sot janë Kosovë, të cilat konsiderojnë që sot ka një profit vjetor për 100 milion eurosh, përse atërët më shumënsohet, të pakten të azohet fondi I cili për mes cilit kishin me hapë postbankën. Dhe më nëjë që kjo kishte me ndimu, sepse posta veç I ka të licensu me ofrimin e disa shërbimeve financiare, dhe ne t'jemi në aspektin e vendimore sot që na duhet këtu në parlamentin e Kosovës, të shojmë tutje për para se s'ka do të bëjmë, sepse nëse fillojmë me ataku njëri tjetrin, po thuj se të gjitha partit politike kanë qenë në vëdheqje, edhe në nivelin lokale dhe në ato qëndror, gjitha kam pasë dhe kam futur dur në ndërmarit publike, qoftë në Prishtinë, qoftë në Gjakovë, qoftë në Mitrovicë, dhe në ndërmarit publike qëndrore, bashkë asë një në parti, hisë letë nuk e kalon me rahatu militant partijak për interesat të profitit votave në për ndërmarit publike, qoftë në nivelit lokal, qoftë në ati qëndror, por që ne sot duhet mendojmë me një objektiv shumë matë kjartë. Nëse të zëmë në fillim telekomi, ka pas të shtrinë tërë rjetin telefonik në Republikën e Kosovës, kanë qenë projekti I Dardanetit edhe I digitalizimit ofrimit të televizionë o kablove digitale për mes, kësojna që është blokur dhe nuk është leju, por që ju kanë kryu favore pastaj kompanive private dhe kjo kanë dektuar drejt për drejt edhe në performancën ose në profitin pastaj të këtyre ndërmarjeve. Sot mënoj që ne duhet nëzirëm disa rekomandime cilat kanë me ndihmu zhvillime në këtyre dy kompanive dhe në veçanti të mëndohet në aspektet e mbështetjes së qeverisë që këto kompani do të tjenë profitabile, jo gjitha ndërmarit publike sot operojnë me humbje, ka ndërmarit publike cilat kanë ditur të veprojnë edhe me profite, edhe të nxjerrin kompanitë në prag të falimentimeve të nxjerrin nga gjendje të tilla, por që kryesisht është përgjegjësi menaxherale dhe dojmë I dallu edhe menaxherët. Edhe në këto kompani që sot po bisedojmë për to, kanë pas menaxher suksesshëm, disa prej tyre, edhe në periudha të caktuara do të thotë ky menaxhim ka qenë shprehje, por që ne si Parlamenti I Kosovës
në fazën kur u dosh me jap një hap për zhvillimin e vendit, edhe zhvillimin e këtyre kompanimeve, ju kemi kriju favore atyre që sot po i kritikojmë ose atyre që pastaj në mënyrë indirekte kanë përfituar të cilat janë kompanitë aktuale në treg. Ju falënderit. Faleminderit. Fjalën e ka deputeti Sami Kurteshi. Faleminderit zoti kryesues. Unë po ndëgjoj me kujdes krejt këtë diskutim edhe u përpoqa me gjetë transkriptet e fillimit hajnis me Dardafonin. E gjeta këtu transkriptin e datës 26 shkurt 2009, kur një deputet në këtë kuvend e hapë çështjen e shitjes Dardafonit edhe i bën pyetje ministrit Ahmet Shala dhe kryeministit atëhershëm, si është e mundur do më thonë që kjo shitje që është në vitin 2008 është rregulluar në atë mënyrë do më thonë me gjithë kundërshtimin e menaxherëve dhe të bordit të PTK-s, që 73% e fitimit të ndahet gjatë asaj ndarje operatorit privat edhe 20% postës, kur gjithkund është e kundërta. Problemi që Ahmet Shala atëherë ka qenë ministër, është interesant, unë e pjavlezoj drejt për drejt që ka thot në fund, kur i përgjigjet deputetit, thot, jo, këtë punë duhet me sqaru edhe publikët, edhe këtu po duket sikur u bë nomi. Në vërtet, gjithë shka është në konformitet me ligjin, ashtu e thotë ministri, dhe më thonë, ka dashtë me thonë në pajtim me ligjin. Qysh atëherë, deputeti nderuar, që s'po du mja përmende emrin, Driton Tali, kanë zjerë këto çështje, edhe ka diskutuar edhe me bordin me gjarës, edhe me menaxherët e PTK-s, kanë deklaruar se kjo është e kundërligjshme edhe vepër penale. Atëherë do më thonë, i përmend, dikun përmendën edhe emrat e Agim Çekut, Anton Berishës, do më thonë gjitha partive. Mirë po e që ka është me rëndësi, thotë, një vit për para është vlerësu se PTK-ja ka vlerë ndikon rrëth 1 miliard. Me qenë se synimet janë për privatizim, edhe krejt kjo shitje, krejt këto malverzimi janë bo me këtë qëllim, edhe dikush nga kreu i shtetit është i përzim, dhe më thonë të shikaron në 300 milion, edhe me ndohet dhe më thonë që kjo të shitët. Është interesant dhe më thonë se qysh atëherë është kërku, në pajtoj me disa deputet, një hetim për këtë qështje, ma dje dhe nga Uleksi edhe unë miku, edhe si që di, si që përshihët, edhe ata kanë qenë të përzirë nga koka në lidhje me këtë qështje. Unë me gjate po shqetsoj me gjith këtë gjendje, u shqit Feronikeli, u dha falë, dështoj. U shqit aeroporti, ketë si u shqit, keku në formën e kontrglobalit, tash posta është pru në gjendje ma mirë më shqit se sa më majtë, sepse po gjeneron vetëm humbje, edhe askush kur nuk ka marë përgjithsi. Si është bre mundun krejt me punu, krejt më shqit, edhe kur kërkush nuk merë asë një përgjithsi. Asë një njeri nuk ka shku më burg më përgjithsi penale, edhe pse Kosovës i është pru fundi me këto vjedhje, me këto privatizime, me këtë njërë të plaçkitjes. Kjo nuk është vjedhje hajnije e vogël, kjo është plaçkitje në sy gjithë popullit Kosovës. Është fut plaçkitja në sistem, edhe këtu është kryeministri, unë e di që i ka tërshku këtu shumë gjëra, i ka tërshku edhe nga bashkëpartia këte vetë. Nuk janë veç dy partite më dha, mirë po, a ka mundësi kjo kryeministri, apo çdo kryeministri tjetër, me ndërru këtë sistem të hajnis edhe të plaçkitjes ashiqare, edhe askush kur mos me shkum për gjithësi. Faleminderit. Faleminderit, Bekim Haxhi, ju replikë. Faleminderit, ndërmbroj. Jo, për të repliku, po për shkak që përmendin një çështje cilën e thashtu.
Me dhe sami ju e din që pas luftës telefonia kablore ka qenë në Kosovë vetëm, nga deresar zhvillu kjo telefonia mobile. Po e referohen, du thot, në asaj që diskutu, sepse kërkes, ose mendimi jam, laik këtë fush, por mendoj që ka mujtë zhvillohet, du thot, sistemi digital për mes kësaj telefonie, për para se të zhvillohet edhe IPKA, edhe sisteme tjera kablore, dhe të ishte shumë profitabile. Se a ka vjetë najkusha jo, letë bonë përgjësi individuale, du thot, po, në të bëndë përgjësi individuale, kush do që ka vjetë dhe unë njëmë që kush do që ka vjetë, edhe ata zërtarë të bevijës atje që ka ndorë mi aranxhu do të ndera për qiro, edhe ata do të mi përmansa me. Edhe ata të partive tjera, cilë do që ka vjetë, do të mi me vazhdu edhe, u mëndaj që disa për këtyre rosteve që ju e potensut, edhe kanë qenë do të në organet e ndjekës dhe në organet e drejtësis. Por, mëse vërtet është që tash e thate dhe potensut edhe vetë që tash kam jetë telekomi, do të thotë edhe vala me ja për falë. Kanë pas mundësi me shi 800 milion, tash o me jetë për me ja për falë, ose do të me mështetë, sepse vizioni do të thotë i tjerve ka qenë kjo që do të me prunë këtë nivel. Do të thotë, dërsa Partia Demokratike ka pas projekte zhvillimore edhe për vendin, edhe për këto kompani, por që nga tjertë nuk janë pranu. Faleminderit. Sami Kurteshe, kundër replikë. Faleminderit shumë, unë po e shoh se po pajtohet në gjithë në vërtet nuk ishte kjo replikë edhe unë e falenderoj, po unë përsëri po i bëj prokurorisë ftesë atyre prokurorëve që janë të kapur e krye prokurorit Prishtinës, filloni më rehetimet, plaçkitja është e hapur, hajnia është e hapur, emrat janë, dokumentet janë, filloni më rehetimet, kaq. Kryeministri e ka fjallën. Në se këmë ditë që bëj qatë shërë, se isha matë, nuk e kësha bo, po kërë i kemë kërku këto masat, mi ndalë hargjimet, për fatë këtë që më prishë edhe me media. Po, jë ndëtyru minale dhe ato sponsorizime, ato, i këmë bo darë me që të ata që kanë marë sponsorizim. Se nuk jënë veç media, ka dhe mekanizma tjerë, që onë tjera në postë. Nikësisht, edhe të ato planet e përquj ashtu e kufizimeve, plot kontrata e plot veprime mujnë më ndërmarë dhe na kemë një listë tyre veprimeve që këshim mujtë me e stabilizu gjendjen. Këta pagat fillojnë me 490 euro për do roje, do që në kategoria 4, dhe në 10, në 10 jënë 1.000. Pej 11, një farë grade, ashtu dhe në 16, janë pej 1.300 dhe 2.000 pagat, e dojtori ekzekutiva, kjo dojtora, kjo e shefa, që shithojnë, e ka 5.200. Në kësha bo një sistem që këta menagjmenti, me mujtë me kryu bonusin nëse kryojnë profit. I kësha prunë të farë pagash ma korekt, edhe nëse kryojnë profitin, nëse e binë kompaninë, kushte profitabile, atër përshkoj me atë përqindin që parashijet në biznes, ka format saktume, që e motivon menajmentin për ma shumë beneficione. Pse po e thëmë këta? Vërtet, unë s'kom kërku e ashtë një mas, edhe sigur, për i siguroj gjithë ata që i ka prej kjo ndërhyrja që ka bo qeveria në këtë kompani, ose interesimi për këtë teme dhe ju që po e bani sot, se dhe ju një ka e bani këte. Unë se kom po këta kunder atyre që kanë pas mardhanje me telekomin, mardhanje financiare, profitime, asa dhe kunder personelin. Mirë po, na kemi mujtë edhe me heshtë, një ditë veç me e marë lajmin që ka bankrëtu. Tani, unë për kërkoj edhe ndive në juj, edhe gjithë kuj, si të nxjerim këtë kompani në dritë, si të janishim dikun ka e mara.
Gjitha ato propozime, sugjerime që I ndëgjum sot, për pjesën e prokuroris, për pjesën e ligjit, për pjesën e... Ato e në aspekt tjetër. Sot po folim si me nxjerë na telekomin nga sot, ose shka mujmë ju thonë nesër atyne. E kjo është edhe arsyja pse mendoj që ata që të shirojnë me vërtet me shty këtë proces ka duhet, është momenti I fundit me bodi shka, ju siguroj që jo momenti I fundit. Nuk po e thonë këto fjallë goje, na informatat e kemi që në vërtet shumë të qia gjendja. Edhe është momenti më ramë me a gjithë një dalje, tashti, të kështë më hënë që pasha këpëna të meron, po të shka kohë, pas ka njetë me qu dika. Si qëni, mos e qohë, si më dika, na, epilogu dihet qka është. Pra, mos të unë I nesër, e bankotoj qeveria. Nuk e bankoton qeveria. Por, të rejën di qështë I shku, po jo alarmoj, është I keqë. Pra, është vesh në minosë e në minosë. Farim dhjejtë. Faleminderit, zoti Kuqi ka fjallën, Derim Kuqi. Faleminderit, kryesus. Unë ma shumë sot edhe pse muaj me ju drejtu edhe në mënyrë tjetër, po I drejtuar kryeministrit sot. Na kemë sot kryeministrin një rezolut edhe kemi shumë rekomandime edhe ide më rana këti debati. Që është nashta ju I vonshëm, I vonumë, po ma mirë sot se e më shty edhe ma të tje. Ajo që më boni për shtypje me gjitha ato përveç atyreve paraqitjeve krejtësisht politike, këtu ka dhe ide edhe rekomandimet e sinqerta për zgjedhjen e postës. Unë, po du më thonë, duhet njoftë edhe pse nuk është në favorin nështë edhe politikë të aleancës, zgjidhja të I përmbledh të gjitha këto rekomandime, idet është ajo fillestare me kriju një bord kresisht politik. Në kuptimin politik përfasus e grupe parlamentare me që përfasus profesional në këtë bord. Ashtu kështu bordet janë, na po themi që janë politike, hajde ta bojmë një zgjedhje politike. E di që nuk është shumë nështa I mirë në aspektin edhe si parti edhe të koalicionit, po kjo do të ishte një vullnet edhe juj edhe komtar, po edhe si gentleman. Kjo do t'ishte zgjidhja fillestare. Pastaj që ato rekomandime, vendime, që mujnë më marë të mira, të dhimshme, ose të padhimshme, letmesën pjesë e bordet, normalisht, tu e dakurtu, tu e koordinu punë me qeverin. Me qeverin. Edhe pse jo edhe me kuvendin. Edhe rekomandimet e juja, për mes këti bordi, për postën do t'jene edhe shumë atleta. Në që se dojmë një zjedhje edhe partit politike, grupet parlamentare, që se do t'janë të sinqerta, atër kjo është një zjedhje filestare e përkoshme që mund me I dhonë një drejtim kësaj qështje. E tha dhe Zotin Selmonaj që është kjo një shaj edhe për ndërmarët tjera. Është një shaj edhe për një ndërmora, është një mesaj, qofte edhe për trepqen, qofte edhe për kompanive, kompanit e rëndësishme, nasionale, qëfar është posta edhe trepqa. Pra kjo është një propozim, jo shumë politik, po kjo nuk është ma zgjidhje politike, kjo është komtare, është nasionale, vlerë nasionale dhe pëmduket që këtu pati ditë mira, sinqerta, rekomendime, propozime, ta kryojmë një bord politik, unë thamë kushtimisht, emërtimi pithamë politik, ku grupet parlamentare me fuqin e vetë politike qojnë përfasust e vetë profesional, ama profesional. Normalisht kjo kresisht bëhet në dakordim edhe me punën, koordinimi I shkon me punën e qeverisë, edhe ato rekomandime për mes jush, si kryeministër, vendimet I marrim në këtë kuvend. Kjo është propozimi im, jo I grupit parlamentar, por është kresisht e imi. Faleminderit. Faleminderit. Fjallën e ka zotit drejtan Selmona. Faleminderit, nderuar deputet. Në fakt, zotit kryesues, vetëm një kujtes, nështë kemi harru pak qështën e regulorës, sepse regulorëja thot interpelonca gjatë më së tepër mi 3 orë.
dhe thot kështu, kryeministri ka mundësi 15 minuta në fillim të prezantoj, dhe më pas koha e ti mirët kohës së deputetve që vinë nga radhët e shumicës. Unë funksion që me erujt edhe instrumentin e rëndësishëm që është interpelonca, mos të shëndrojmë në debat parlamentar, sepse aje është instrument tjetër. Pandaj vesh të respektojmë regulorën e punës të kuvendit. Në fakt, unë tash kur po ndëgjoja shumicën e kolegve deputet, më kujtu njëni prej armishme më matë mdhaj të Kosovës në vitin 94-95, thoshte qëfar po kërkojnë Kosova, qëfar po kërkojnë shqiptarët e Kosovës, dhe përgjigja ishte që kërkojnë pavarësi. A i thoshte më shmujnë me majtë, këta mi adhon, sot mi adhon, këta su në majnë asiste ka të rorë. Dhe besomni, tash kur po diskutojmë temat tila, po them qëfar situate kemi ardhë. E shkatrum Trepçën, e shkatrum Feronikelin, e shkatrum Balkonin e Suarekës, e shkatrum fabrikën e amortizatorve, shkatrum e dhjetra fabrika, tash i Ardhrani edhe postës. Dhe tashti, dilema është si është e mundur që një kompani publike dhe në 2011 në asjel dividend 410 milion, sot gati po bankrëtën. Disa arsytime që në ndëgjova nga menajmenti thonin që po e këto format alternative si Viberi, sikur i kanë diku që një mera në produktivitetin tonë. Po si është e mundër se Viberi është dhe në gjithë Evropën, dhe pse atje ka rënë një 3% e të këne 130%. Pra ndaj duket sikur arsye themelore tash në këtë fazë, ose them angazhimi themelore dhe duhet ishte që qeveria të kërkoj një auditim të thellë, qëfar në fakt ka ndodhë aty mbrenda, kush janë këta njerëzë që ka qëlet e shkatrojnë një kompani publike, dhe tashti në së mund mirë me vetëm e pasojnë pa o morë me shkakun. Dhe për fatin e keq, shkaku duket që është politika. Sepse 3-4 drejtor të cilët ka pas kjo kompani, lidhen me PDK-n. E Trur Rustemi, e Jup Qerimi, Agron Mustafa Sfundmi, antari kryesisë degës PDK-s në Prishtinë. Dhe tashti këtu po dihet që politika është fajtori kryesor. Dhe për më ju përgjigj pak sa zotit Milaim Zeka, i cili unë Zekur e thash, po unë deshta veç me akujtu që një kohë kur ka fillu degradimi këtaj, them, i punësimeve në këtë post, ka qenë zotit Vatmir Limaj, ka qenë Ministrë i Infrastrukturës. Unë për ju kujtoj një rast personal, në fshatën tim të lindjes, në Mushtesh Suarekës, dikun nimi shpiko a i fshatë. Ekziston posta, dhe në kohën e Fatmir Limës janë sjellë dy punëtorët nga Bellanica Malishevës, dërkori një a mushtishtit sileshin e për rrugë. Dhe shfarë bëjnë fshatartë, nuk i di kush, e kanë djekë postën, dhe që 10 vjetë s'kemi postë mushtisht. Si rezultat i tensionit më levit që kanë posë në daj Fatmir Limës. Dhe vetëm dishta me akujtu ati, sepse a i tha, jo për dëkëja, jo lëdëkëja, ta shti me pa faj gjithë pëthuaj se kemi faj, po të normalisht që dikush për duke që ka fajnë kryesor, dhe tash kemi orë në situatë ku jemi. Cilë është që cimim tash në këtë fazë? Që unë nuk përsho kryeministrë për juve, dhe asë një fjallë nuk e ndëgjova asë prej ministrit, cilë është plani? Qka me bo? Ju po kërkonin din prej njeve? Ose po thuni, sikur po na deklaroni, sikur nuk e keni ditë gjendin aktual, gjendin mrena. Mërë këto ishtë dashë me i ditë para se ta merë një pozitën. Para 2-3 ditët thatë që unë nuk jam për bisedime në tavolinë, sepse nuk kam nëj zhuarë si kështu që gjindëm aty. Më herët në thaë që ku morë një vendim për falin e borgjëve, po masa një e mora veshqës kështë pas nevoj me morë. Tash po thu, hajtë një mojnë anisë së spodit qka. Mërë mos kehin malë pasakicë, kërë minisë. Më falë që po elëshojnë këtë rafsh, por e di që ju nuk jeni fajtori kryesor për këto, sepse jeni vënd, tash e keni morë qeverin. Por qasja, pa as një ofert, pa as një model, se si të bëjmë tash, shka të bëjmë tash, vërtet për mua është shqetësimi serios. Me pas roja, 500 euro pagën, e kirurgi i zemrës Kosovë 500 euro pagën, mërë diska këtus, vërtet s'po funksionat. Dhe kur për diskutoni tani për jem të menu akoma, do më dhënë, akoma s'kemi as mas emergjente që farë du të bëjmë me për të kënë. Kur për diskutojmë, për dhënë, shifëni kur takuaj me njerës atje, shifëni mos për bindin në kompani më ardhë, po së është kjo qasja kërë minisë. Mund të kuptoj dëshirën vëllënetin e mirë të juj që me boni një zgjidhje, po në menojtë që qeveria ishtë dashë me pas zgjidhjën s'paku emergjente, dhejnë një fas tjetër, ku i kishë mi dhonë përgjigje edhe për të kësë,
edhe Trepçës, edhe shumë kompanive tjera të rëndësishme për Kosovën. Faleminderit shumë. Faleminderit fjalën a zoti an zoti kryeministre keni fjalën. Nuk po prisim ranin hes, çu se kem pas dhe si tash po vazhdoj. Në fillim shimar kur 15-23, nikoni interpelon që atyre për i parlamentit edhe parlamentit me gjithë ashtë edhe pundan që edhe i qeverish. Edhe rekomendimet e uja, sugjerimet e uja, mendimet e uja, nuk janë pa vleshme për ne, në ndimojnë. Në këtë temë po flasë konkret. Ajo që unë mui mi ju thonë juve, është po kemi ndërhy në gjendjen në kompani, pra nuk e kem leju një vazhdim çfarë ka qenë, nuk po thojmë që kjo ndërhyrje është një zgjidhje, nuk është zgjidhja, po kemë ndërhyrje, ne si zgjidhje kemi disa masa, disa kufizime, pra, me ndalë humbjet, po qka të bojt me një kompani si kjo, janë praktikat biznesore, që kishim pas dëshirë me apliku, po në rastin konkret, problemi janë pikisht humbjet, pra e ki një malë, ose një kompani që është me humbjet. Edhe, për këte edhe, po thëmë edhe njëherë, nuk po dojmë na kryeshish mi uqit ju para akit krym, që ka të bojmë e te. Po javlen, është njëna për situata, kër javlen, që edhe të marim kontributet e ndërshjela. Faleminderit. Faleminderit, zoti, tani, Albin, a donë ti që tash, a donë për në fundë? Okej. Okay. Zoti Kurti ka fjallë. Potencialet janë përparësie pa diskutush me telekomit karshi konkurences. E para, infrastrukturë cilësore, optike dhe bakër instaluar në tokë, si pas regullave, jo me tele në përhava së kur tjerët. E dyta, mbulimi lartë i territorit dhe popullësis. E treta, linja ndërkomtare me gjitha shtetit e rajonit, prezencë në njët më të mëdha evropiane në përmjet telekomeve partner. Edhe e katërta, është lojaliteti i madh i popullësis ndaj valës. Por ka dhe rastet e tjera në rajon, për shembull në Macedoni, shumica e tregut ka ngel në Mobimak, edhe pse janë prezent edhe dy operator të tjerë. Pra, telekomi, jo që nuk do të duhet të ishte në krizë, po shonë sy. Veç se dikush edhe mund të mendoj që më mirë ta këshim shitur dikur, se sa ta shesim tani. Mirë po, a dini qëfar ka qenë telekomi dikur? 200 milion euro dividend vitin 2009. Nuk mund të ashesës diçka që të sjellë 200 milion euro dividend. Nëse kemi një pull që t'i bën vezet e arta, eventualisht i shet vezet, po pullën nuk i shet dot. Kush është ai çmendur që e shet pullën që i bën vezet e arta? Nëse dikush mendon që është dashur të shitet PTK-ja në vitet 2009-2010, kjo është si të mendosh që pullën që t'i bën vezet e arta ta shesësh. Prandaj ka qenë absurde që aso kohë të shitet PTK-ja. Dhe rënimi i PTK-s duhet ta kuptojmë një herë për gjithmonë, nuk është fatkeqësi natyrore, po është krim i organizuar. Problemi me kryeministrin Haradinaj është që ky nuk po dëshiron të merret me problemin e PTK-s si krim i organizuar. Ky po i qaset gati si OJC. A mund të bëjmë diçka të vogël e të përbirohemi e të shpëtojmë pa ngus basaskënd? Pas është e mundur ashtu. Se është krim i organizuar, pa u ballafaquar me kriminalet, nuk ka zgjidhje. Ky është problemi i qasjes së kryeministrit. Ka tri mënyra për ta zgjedhur lëmshin e korrupsionit në sektorin e telekomunikimit. E para është dështimi, siç e dini, për ta arktuar garancionin bankor për 16.2 milion eurosh, që është 20% e ofertës financiare të të ranguarit të parë në tenderin për operatorin e dytë telefonisë mobile Kosel. Gjithë mbani mend kur u pa detyruar dugazhinit që të tërhiqet. Këtë duat ju kujtoj një deklarim të ministrit Ahmed Shala në kuvendin e Kosovës, nuk e di nëse ka qenë vitit 2009 ose 2010,
kuraj nën presionin e disa deputetve pranoj se garancioni bankar I Kosel është në autoritetin regulativ telekomunikacionit dhe vetëm duhet të arkëtohet. A fati për këtë arkëtim ishte janari vitit 2011, I cili kaloj, pa u derdhur në bugjetin e Kosovës 16.2 milion euro. Pra kjo është mënyra e parë për ta zhdërvilluar lëmshin e korupcionit. Mënyra e dytë është hetimi I kontratës së Z-Mobile-it, e cila ishte goditja vendimtare kundër Telekomit. Për kundër faktit se kjo kontratë ishte konsideruar si e dëmshme për PTK-n, qeveria insistonte që ajo të nënshkruhet dhe madje nënshkrimin e saj e vendosi si kusht për çdo që do të vinte drejtor në PTK, gjë të cilën e pranoi vetëm një kandidat, Shyqri Haxha. Pra, të gjithë po pajtohemi që kontrata me Dardafon, tash Z-Mobile, është produkt I krimit të organizuar. Deputetet e të gjitha partive ishin një zëri në këtë. Prandaj, kryeministër shkarkoi e bordin, ndërprerje kontratën me Z-Mobile dhe bëri nga kjo fultore thirrje prokurorisë që ta hetoj këtë kontratë. Konkretisht, shkarkoi e qysh sot bordin, menaxhmentin e emergjencës Edhe 2 minuta, po të japë më tepër se grupi që I keni. Pra, shkarkimi I bordit, menaxhmenti I emergjencës me profesionist, ndërprerja e kontratës me Z-Mobile dhe thirrja prokurorisë që të hetohet ajo. Mënyra e tretë për ta kuptuar krimin që ndodhi dhe për ta luftuar atë, është shikimi pasqyrave financiare dhe krahasimi I tyre me kompanitë private në të cilat politika kishte të lidhura interesat. Ndërkohë që operatorët privat po rriteshin, që nga viti 2010 PTK-ja po binte me shpejtësi të jashtëzakonshme. Kështu, në vitin 2009 dividenda 200 milion, në vitin 2014 veç 10 milion. Dhe sot nuk po mund t'i përballoj as pagat e të punësuarve. Kryeministër, qeveri, deputet, Telekomi I Kosovës është në klinik emergjente. Duhet t'i ndalet gjakderdhja. Nuk mund tjetë terapia një ventilator shtes në dhomë për freskimin e pacientit. Nuk mund tjetë, është në klinikë emergjente. Edhe njëherë po thëmë, qasti është tash, kuvendi është këtu, ju jeni këtu. Shkarkimi bordit, ndërprerja kontratës me Z-Mobile dhe thirrja prokurorisë që të hetoj. Faleminderit. Faleminderit, zoti... Kryeministër e ki fjallën. Tani, me kujdeshin më të madhë, po, kur po ka shpërputhje, s'po kanë qare pa I spjegu. Dikush po arën, që një NGO, s'kish mujt tash me mëru bërë tri, o shku bërë, alvenzdia edhe, s'është ai që e ka bërë për qëtë gjendin, Sosta e ka shku në shpe, shku drejtori fatkesisht, ose fatkesisht, nështë, po ajo që I kam bet neve, në kam bet domi. E domin, ndaqë që polis, ndaqë që prokuror, ndaqë që qytetar, ndaqë që politikan, e do një plan biznesi. Së mund është me nxerë një gjendje, numrave, mas I ke hytë e mësu ekonominë, Duhet këta dardani e lumirit, duhet me namol akmi mua e ty, se jemi ka I marrë investimet. Nuk s'ka që shme do ndryshe, pa e gjithë një formullë, një plan biznesi që ka me I bo postës. A që ta bojët, ata kanë shkuve që shpe. E pajtoj me ty. Po, ka dhe dhe qka që hezitova me thonë dhe I tash jemi në foltorë, është publik. Duhet me bo kujdes në veprimet një anshme, ku janë kontratat. Për shkak se një herë kemi hongër me një arbitrash, pikësh në qëtë temë, edhe zdo deklarim, zdo veprim, du të mu matë qka përbojmë. A në përqenë, asë në përqenë, po du të mu matë, se e ke marë një vendim ndëmshëm. Edhe I kemë pasuja të ati vendimi, si Kosovë, besoni mo. Për këta, ju ruhë të më shqyqoni, në nuk kemi pa një vizion si me dalë për I kësaj gjendje. Si këtarë, qeverie, nëse bëj thirje, prokurisë, adikuj, Muaj me bo, po nuk vi me bo këto, atëre I qëgjojnë e kanal të punës, nëse bashduhet. Por, im të thëndi shka tjetër, po gjendin e kemi tranë,
po ndërhyja ka ndodhë, menaxhment ka ndërshime, edhe çka tjetër, kufizime kemi vendosh. Çka bojmë matutje, si plan bizneshit, ju thash nuk jam kunder, me marë, edhe unë mendoj që parlamenti, të rast në i komision që është për këto tema, që kini në kodë parlamentit, nëse ka sugjerive konkrete, nuk jemi kundër tyre, pra është një gjendje e rëndë që ka gjetë kjo qeveri, edhe që ta nuk po pojton mu marë me këtë temë, po jo veç për qëllimin ligjor, pra qëllimi ligjor është një, e kemi dhe qëllimin ekonomik të punëtorve, të bilancit kësaj kompanije dhe po dojmë me e levishë. Faleminderit zoti Memli Krasniqi që ka fjallin. Faleminderit nderuar kryesues, nderuar kryeministër, ministra, të nderuar deputet, me qenë se kjo interpelancë realisht ka temën e trajtimit dy ndërmarrje publike, edhe Telekomin dhe Postën, dhe 90% e fokusit ishte për Telekomin e Kosovës. Kanë qenë një kompani vite më parë, për ta shanë dy ndërmarrje të veçanta, dhe duke marrë shkas nga një numër shkresash që ne kemi pranu si deputet, veçanërisht si antarët Komisionit për Zhvillim Ekonomik, dhe që kemi trajtu pak, por kam betur që trajtuat edhe në një mbledhje tjetër, një problem i postës e Kosovës që ndërlidhët me shërbimin universal postarën, do të flasë për këtë qështje duke shfrytzu edhe prezencën e kryeministrit dhe të ministrit. Do thotë, ne kemi pranu disa shkresa edhe nga bordë dhe nga menaxhmenti i postës, ma në cila vjemi njoftu se qeveria, konkretisht Ministria e Zhvillimit Ekonomik, nuk e ka zbatu një marveshje që buren nga ligji për shërbimet postare dhe që lidhët me mbulimin e humbje financiare që ka pas posta Kosovës gjatë ofrimit të shërbimit universal postarë. Si pas ligjit për shërbimet postare, posta është obliguar që ta ofroj këtë shërbim në tërë teritorin e Republikës Kosovës, dhe me nenin 45 të ligjit në fjallë definohet qartë se kur posta kryon humbje financiare nga ofrimi shërbimit universal postare, atëherë kjo humbje duhet kompenzohet nga qeveria. Për zbatimin e këtij detyrimi ligjor, posta Kosovës dhe Ministria e Zhvillimit Ekonomik kanë nënshkruar dhe një marveshje